Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Si fillim ju uroj një javë sa më të mbar, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës, do të jemi në lidhje të drejtë për drejta për t'i përcjellë përmes gazetarëve, por sigurisht edhe analizat me të ftuarit në studio. Kam kënaqësinë t'ju uroj mirëseardhjen në këtë moment avokatit Kujtim Cakrani. Mirëseerdhët në Breaking. Faleminderit, ju përshëndesim. Ka pasur një sër çështje të rëndësishme gjatë ditës së sotme që janë ndjekur në fakt nga kolegët në gjykatën e posaçme, por edhe në SPAK. Do të shkojmë në këtë moment në një lidhje me gazetarin Alketa Shaba. Alketa, përshëndetje. Po, të përshëndes. Në fakt ka shumë zhurmë, nuk di ç'po bëhet aty në këtë momente. Më vjen shumë zhurmë, Alketa. Po, Dafina, ka qenë një ditë Po, ka qenë një ditë në fakt me shumë zhvillime, ka pasur shumë zhvillime në prokurorinë e posaçme antikorrupsion si dhe në gjykatë ditën e sotme, zhvillime që kanë nisur që prej orës 9 deri në këtë moment ku jemi në pritje të daljes së zotit Agron Neza nga prokuroria e posaçme antikorrupsion. Zoti Neza në fakt ka hyrë prej orës 12 pa pak minuta brenda strukturës posaçme antikorrupsion ku është thirrur nga prokurorët e kësaj strukture lidhur me dosjen e Mek Gonigal, që konsiderohet, zoti Neza konsiderohet si një nga protagonistët kryesorë të kësaj çështje dhe është thirrur për dhënë deklarimet ti sa i përket kësaj çështje, pasi në dosjen e timore të Mek Gonigal, Charles Mek Gonigal, Agron Neza përmendet, po themi, si një person që i ka paguar agjentit të FBI-s rreth 225.000 dollar për të ndikuar të autoritetet shqiptare me ndikim pra në biznes. Pra emri i tij doli pikërisht në këtë dosje dhe është personi, po themi, janë marrë dhe persona të tjerë në pyetje lidhur me këtë çështje dhe dita e sotme ishte pikërisht rradha e zotit Neza për të thirrur në prokurinë e posaçme antikorrupsion për të marrë në pyetje. Në fakt sa i përket kësaj dosje, si e vetë kryu i prokurorisë së posaçme antikorrupsion zoti Aldin Dumani e përmendi edhe në një takim jo zyrtar që pati me gazetarët në muajin dhjetor, e përmendi pra që kjo çështje është në hetim aktualisht në prokurinë së posaçme antikorrupsion, ndërkohë që nga ana tjetër theksoi këtu që ishte në muajin shtator isha zyrtari i lartë pra Charles McGonigal pranoi, po themi, fajsin akuzat që ngritën ndaj tij për dhe pranoi që kishte marrë rreth 225.000 dollar nga shqiptari amerikan Agron Neza. Ky fundit që prej orës 12 ditën e sotme është futur brenda strukturës së posaçme antikorrupsion, ndërkohë që presi nga momenti në moment që do dalë për dhënë një deklarim sa i përket çështjes që është thirrur ditën e sotme, pasi interesi mediatik pra është mjaft i lartë. Në fakt, në momentin që do të dalë zoti Neza, sigurisht të ftoj që të na çosh një lidhje të drejtë për drejtë edhe ne ta përcjellim dhe për teleshikuesit deklaratën e tij për mediat gjithmonë nëse do të ketë. Po ashtu ka qenë çështja ndaj Belerit gjatë ditës së sotme, sigurisht edhe një përgjigje për kërkesën që është bërë nga avokatët e zotit Berisha në lidhje me pjesëmarrjen e tij në seancat kuvendore apo jo. Po, në fakt, sa i përket çështjes së Fredit Belerit, seanca ditën e sotme u zhvillua në apelin e posaçëm rreth orës 12, por pati një shtyrje të kësaj seance në datë 24 janar, pasi përfaqësuesit ligjor të burgjeve nuk ishin paraqitur me një prokuror me një prokuror të posaçme. Për këtë arsye, gjyhtarja e apelit të shtyu seancën për datën 24 janar. Fredi Beleri, kryetari i zgjedhur për i pavetuar i bashkisë Himarës, ankimoi pikërisht në apelin e posaçëm vendimin e gjykatës posaçme antikorrupsion që nuk pranoi që ky fund të betohej se kryetar bashkë i Himarës ka qenë pikërisht një vendim i datës 11 dhjetor ku trupa gjykuese e shkallës së parë rrëzoi kërkesën e Belerit për të betuar si kryetar bashkie, pasi sipas palës së prokurorëve pra nuk ka dispozit ligjore për leje të veçantë, përveç se sëmundjeve të rënda që verifikohen në raport mjekësor apo në raste të tjera kur ka martesë apo vdekje. Dhe duke qenë zoti Beleri nuk kishte një motiv të tillë për të lënë që lindë për të betuar si kryetari bashkisë Himar, për këtë arsye pra nuk u pranua kërkesa e tij. Do shqit me datë 24 janar, Dafina, për të parë nëse apeli i posaçëm do ta pranoj apo do ta rrëzoj kërkesën e bërë nga zoti Beleri që prej datës 12 maj është arrestuar pra ndodhet në qelinë e paraburgimit për korrupsion në zgjedhje. Sa i përket çështjes tjetër së zotit Berisha, ditën e sotme prokuroria e posaçme antikorrupsion rrëzoi kërkesën e ish-kryeministrit për të marrë pjesë në seanca të plenare javën e kaluar në një dokument zyrtar me firmën e dy prokurorëve të posaçëm Arben Kraja dhe Engeleda Millonaj, dy prokurorët pra paraqitur
paraqitën dhe arsyem se zotë Berisha nuk mund marrë pjesë në këto seanca plenare, ku bëri me dje se ish-kryeministri ndodhet në arrest për namaz shtrënguese, arrest në shtëpi, dhe nëse do të ishte masa detyrim paraqitë që ishte edhe para 30 dhjetorit, kjo gjë do të ishte e mundur që zotë Berisha të merrte pjesë në seancat parlamentare. Ndërkohë që ditën e nesërme presim që ish-kryeministri të paraqitet në Burimin e Posaçëm Antikorrupsion për të marrë në pyetje nga dy prokurorët Arben Kraja dhe Engeleda Milonaj për çështjen e privatizimit të klubit sportiv Partizani. Zoti Berisha u thirr javën e kaluar dhe e ka marrë, po themi, kërkesën, njoftimin e Progresit të Posaçme për të paraqitur ditën e nesërme, ku presim që ai të vijë të paraqitet nga forcat e policore, pra nga shërbimet policore në Progresin e Posaçëm Antikorrupsion, si dhe në praninë e dy avokatëve të tij Gent Gjokutaj dhe Sokol Mëngjesi. Do të jetë një seancë, pritet maraton e marrjes në pyetje të zotit Berisha, që e theksoj nuk është paraqitur asnjëherë pranë Gjykatës Posaçme Antikorrupsion dhe as pranë oficerëve të policisë gjyqësore në zbatim të masës arrest në Burg që është vendosur ndaj tij që për datën 30 dhjetor me vendim të gjyqtares Irena Gjoka. Ndërkohë që me datë 24 shqyrtohet në apelin e posaçëm ankimimi bërë nga zoti Berisha, që ka të bëjë pikërisht me vendimin e datës 27 dhjetor, datës 30 dhjetor për përjashtimin e Irena Gjokës nga këtë çështje, nga çështja e privatizimit të klubit sportiv Partizani, dhe tjetra ka të bëjë me ashpërsimin e masës ndaj tij nga detyrim paraqitje në arrest në shtëpi, që ishte një ashpërsim mase që erdhi pasi zoti Berisha shkeli disa herë vendimin e gjykatës, pra për të mos u paraqitur pranë oficerëve të BKH-s për të firmosur në vendim të kësaj pra të këtij vendimi. Ndërkohë që edhe masën arrest në shtëpi, po themi, ka shkelur disa herë pasi herpasherë ka komunikuar me mbështetësit e tij nga dritarja e banesës. Kujtoj këtu që zoti Berisha akuzohet për korrupsion pasiv lidhur me dosjen e privatizimit të klubit sportiv Partizani, ku sipas pakut ka dyshime që dhëndri i tij suar në këtë akuzë. Mira Alketa, faleminderit për gjithë informacionin. Po, Po, do të jemi sërish në lidhje në momentin që zoti Neza do dalë nga ambientet e prokurorisë së posaçme. Avokat, do të paraqitet nesër zoti Berisha? Do të jetë historike hera e parë që paraqitet në organin e akuzës, nëse do të ndodhë. Shiko, Dafina, nuk është hera e parë që zoti Berisha nuk është paraqitur, mos gabojmë kur është paraqitur, kur është thirrur nga prokuroria e Tiranës për ngjarjet e 8 janarit të vitit, mos gaboj, 2022. Pas si prokuroria e Tiranës i dërgoi njoftim për të paraqitur se beson që kishte dijeni për atyre ngjarjeve, ai shkoi u paraqit prokurorit të Tiranës shumë normalisht. Paraqitja për para oficerit prokurorit për një çështje për cilën jenën e tim nuk është gjëja më kret normale për çdo qytetar dhe çdo politikan dhe çdo njeri. Nuk ka asnjë problemi, duke marrë parasysh edhe presidenti Trump ka shkuar disa herë, mos gaboj, edhe si personën akuz. Mirë, po zoti Berisha e ka shmangur gjithmonë, madje edhe detyrimin e paraqitjes. Është shmangur, shiko, po t'i kthemi përsëri asaj histori, do fillojmë pastaj kushtetuta e tjera. Mos t'i kthemi. Ky ishte argumenti i zotit Berisha që ju në fakt ndani të njëjtin qendrim. Por nëse do të shkoj apo jo, si më thoni? Po patjetër, zoti Berisha do shkoj sepse zoti Berisha ka hapësirë për të mos u paraqitur gjithsesi. Shiko, si është problemi. Do të kuptojmë gjë. Sepse këta trajto, kjo çështje po trajtohet sikur zoti Berisha është shmangur, absolutisht nuk është shmangur kësaj historie. Zoti Berisha në fakt për mua dushte ishte thirrë që në momentin që kur prokuroria për 3 vjetësh hetoi mbi dosjen. Pra kur prokuroria nisi, regjistroi procedimin dhe hetoi mbi dosjen, për mendimin tim, zoti Berisha duhet ishte thirrë në organi procedurës si person që kishte DNI rreth gjithë këtyre veprimeve dhe duhet ishte pyetur, nuk do kishte asnjë lloj problemi për organin e procedurës, por dhe për hetimin, nëse ai do të ishte pyetur, qoftë ai, qoftë zoti Maltezi dhe qoftë të gjithë personat e tjerë që janë në hetim. Po, të mos i kthehemi çështjeve që ne kemi diskutuar, të mos i diskutojmë. Si mendoni, nesër do të paraqitet apo jo? Patjetër që do paraqitet, sepse nuk ka arsye që mos paraqitet. Ai ka thënë, unë duhet të paraqitem. Nuk e ka detyrim apo jo? Të jap shpjegimet e mia lidhur me këtë çështje. Tani ai në këtë situatë, në këtë fazë, edhe mund të refuzojë të jap shpjegime. Shiko, ai mund të shkojë atje, thotë që unë nuk jap shpjegime, do t'jap një moment. Pra fizikisht do duhet të paraqitet patjetër? Patjetër duhet të paraqitet. Nuk mund të përfaqësohet vetëm me mbrojtësit e tij? Jo, nuk mund të ashtu, sepse është person që duhet të pyetet posaçërisht dhe nuk mund të ia drejtosh avokatëve. Pra edhe nëse refuzon që të përgjigjet, do duhet të jetë fizikisht nesër. Pra do ta shohim zotin Berisha nesër në ambientet e spa. Veprimi për të shkuar dhe përgjigjet janë dy gjëra krejt ndryshe. Pra, përgjigja është varet në diskrecionin e personit i cili do që të flasi, do të shpjegoj pozicionin e tij apo do që të heshti dhe i shpjegoj në një moment të dytë. Pra, momenti pasaj i paraqitjes është është faza e parë dhe shpjegimi dhe faza e dytë. Kështu që unë shikoj një gjë normale që çdo njeri kur thirret duhet të pyetet, por s'ka asnjë gjë këtu për të diskutuar, për të parë, sepse shumë liderat të botës e kushdo tjetër, unë besoj që
këto janë praktika, kur je personën e tim, janë praktika që duhet të jenë normale për çdo kënd, por nuk janë, nuk do jetë normale praktikat që merren masa sigurimi kur ti je personën e tim. Mirë, avokat, gjatë ditës së sotme është bërë me dije se është zhvilluar një mega operacion tempulli, mbi 250 persona kanë rënë në pranga, ose të paktën janë prerë urdhër arreste. Të bëhet fjalë për një super operacion të shtrirë në disa qytete për çështje të trafikut të drogës. Kemi në këtë momente në një lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Aida Topalli, e cila do të na përcjellë më shumë informacion. A kemi një grup të strukturuar apo janë disa grupe që janë goditur një herësh nga strukturat e policisë? Aida, përshëndetje. Deti da fitan, ka ishtë si të jemë gjithmonë në studion të ndesh, dhe thejmë në gjithën e sot më është finalizuar e operacioni kombëtar Tempulli 2 në vazhdim e mega operacionit të muaj shtor i quajtur si Tempulli gjithashtu. Ditën e sotme, policia e shtetit ka ekzekutuar 273 masa arresti me burg për personat të shpërndanin lëmë në Tiran, në Korç, në Gjirokastër, në Durrës, Elbasan dhe në për qytetet e tjera apo drejtorit e tjera vendore të të gjithë vendit. Gjithashtu, duhet thonë se gjykatat e qarqeve kanë lëshuar plot 290 gra, pra kanë betur një numër shumë i vogël, relativisht i vogël, i pa ekzekutuar, kanë bërë edhe 306 vendime kontrole banesash, nga të cilat janë sekuestruar narkotike të llojit kanabisativa, kokainë, heroinë, por edhe artë dhe mision luftarak. A kishin bashkëpunim me njëri tjetrin, çfarë është mësuar deri tani? Në referuar sigurisht edhe deklaratës së drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, por edhe brendshëm të Balla, janë goditur antarë të 7 grupeve kriminale, por fatkeqësisht në asnjë moment nuk u tha që kokat e këtyre grupeve kriminale. Megjithatë, nëse do të ndalonim në kryeqytet, në Tiranë, janë arrestuar 67 persona nga 82 urdhër arrestuara nga gjykata e Tiranës. Është bërë mundur arrestimi i kreut të një prej grupeve që operonte në Muslim Keta, gjithashtu edhe të kryeqytetit që operonte në zonën e Ditës, që gjithashtu ishin prej grupesh për lëndësh narkotike, ku një pjesë e kryeqytetit është usuar edhe në për gjimnazet e Tiranës dhe të vendit, shka të cilin edhe zoti Balla zgjodhi që së bashku me zotin Rukullaku konferencën e tyre sot ta mbanin përpara një prej gjimnazeve më të mëdha në vend, siç është ai Sami Frati. Në fakt, Aida, kemi përcjell gjatë javëve dhe muajve të fundit disa herë zhvillime të tilla, operacion nën këtë emërtim Tempulli, arrestim apo prerje urdhër arresti për dhjetra apo për qindra persona të dyshuar si pjesë e trafiqeve të drogës, por çfarë është konkluduar, si ka rezultuar edhe me rastet e mëparshme? Pra, arrestohen të dyshuar për këtë akuzë, por në fakt ngrihet një akuzë e tillë nga ana e prokurorisë më pas. A shkon në të njëjtën linjë, a është dosja e policisë që të shkojë në një hap tjetër prokuroria, organi akuzës? Atëherë, sikurse e thamë në fillim, sot policia e shtetit ka ekzekutuar masa të marra të dalë nga gjykata e Tiranës dhe të gjitha gjykatat tjera në përqarqe. Por ndërkohë do duhen sigurisht edhe përgjeli për të parë se së përshirë janë ta persona. Duhet të dojnë që policia e shtetë në punën e bërë, kemi të bëjnë në punë operative, sigurisht kemi të bleke të mundu për kamera. Mano Aida, me punë operative. Qëfar përfajsojnë janë? Është bërë me dije nga të arrestuarit? Dhe ka dokumentuar blerje dhe qitje të lëndës narkotike nga personat janë arrestuar, provat të cilat i ka tërguar dhe për prokurori dhe në gjykatë marrjen e këtyre vendimeve për urdhrat e arrestit. A ka zyrtar të përfshirë? Në fakt, unë po shoh një lajm të fundit që vjen nga kolegët e mi të Top News, një këshilltar bashkiak në Elbasan, në Mosgaboj, duket se është pjesë e këtij rrjeti trafiku? Po, nuk është era kur ishtë pak në momentë më parë në fatë në erë dhe në një informacionit tjilë që një zyrtar në qytetin e Elbasanit ishte pjesë e një grupi trafikantësh apo shpërndarës si lëndësh narkotike, nuk është zyrtar shtetëror apo të administratës janë të përfshirë trafiku në lëndëve narkotike. Në rastin e vajzës u cila u arrestua, nuk kujtohet emri tani, që u arrestua në Pogradec, që po transporton të lëndë narkotike
të punojnë se AKEP-it në Mosgaboj, ta muaj më parë, në vitin 2023, i patur dhe rastet të tjera, zyrtarës përfshirë, për të mos folur pastaj e SPAK-ut, ku kemi edhe zyrtarë përfshirë në trafik në ndërkombëtar, lëndësh narkotik. Aida, faleminderit për gjithë informacionin e përcjellë. Kënaqësi. Avokat, 7 grupe kriminale, të paktën sipas njoftimit, deklaratave zyrtare të policisë, por që operacioni konkludon brenda 24 orëve në gjithë vendin në disa qytete kryesore me 273 urdhër arreste, pjesa më e madhe e ekzekutuar. Atëherë, kjo nuk është vetëm se një operacion propagandistik, ashtu siç operacioni më pashëm, unë fatkeqësisht kam disa klientë që janë ndaluar. Dhe ata vetë akoma nuk e dim pse janë ndaluar, sepse kur janë ndaluar nga policia nuk kanë patur asnjë narkotike. Keni disa klientë të këtij operacioni, Të Tiranës apo edhe të qytetëve të tjera. Të Tiranës, Fier dhe Vlorë, problemi qëndron që ky është një operacion thjesht propagandistik, sepse po të shikojmë nuk kapet asnjë gjë në fund fundit, këta janë ca fatkeq që janë edhe përdorus, që në fakt përdorusët nuk duhet të arrestohen, pra nuk duhet të ndalojnë nga policia. Ama herë pasherë edhe shpërndarësit justifikohen si përdorues. Mos jemi në këtë rast. Nëse... Pra kemi të bëjmë me shpërndarës që kanë dashur. Nëse ne zoti Balla do të shpëtojnë duke u hequr si përdorues. Zoti Balla e përdor për propagandistik ministri Brëshëm, sepse ministri nuk ka punë fare njerë të dalin njerë. Ministri është absolutisht, e kam thënë edhe në kaluar këtu kur kemi folur, diskutuar, ç'punë ka ministri të bëjë zëdhënësin e policisë së shtetit? Tani, ministri Brëshëm është ministri Brëshëm, nuk ka lidhje me operacionin sa janë arrestuar, sa janë arrestuar. Ajo është statistik e policisë që duhet ta japi prokuroria, prokurori që ka dhënë urdhër arrestet bashkë me policinë e shtetit. Ministri Brëshëm shyn në këtë. Në momentin që hyn ministri Brëshëm është operacion propagandistik. Kaq, shumë e thjesht problemi. Mirë, vetëm të faktet, për të qasjes që ka ministri në këtë rast apo edhe në raste të tjera. Ju mund të thoni që ju keni jeni grup interesi në kuptimin që mbroj klientët. Jo, nuk është ashtu. Problemi që ndron që këta janë sa fat keq, ca të rinj, që ndalojnë nëpër çepa pallatesh, ndalojnë nëpër lagje, sepse X polici zonës, X polici kriminal i zonës, apo SPZ të zonës, etj. etj. Iske dojnë si persona me probleme dhe në fund fare bëjmë pjesë të këtyre operacioneve. Absolutisht, Dafina, me çfarë janë gjetur klientët tuaj apo ashtu siç ka apo i paraqesin. Me sa sasi dhe narkotike janë gjetur? Klientët e mi nuk deri un kur i kam parë nuk ka rezultuar që atje, por ne mendojmë se ju bëni këtë shisni lëndë narkotike, përdorni edhe shisni lëndë narkotike. Vetëm kjo është, por nuk ka kapur. Kanë dalë përgjime, kanë dalë komunikime të mëparshme. Ato nuk i dim sepse do merr masat e sigurimit janë për, domethënë, vlerësimi i masës është pas dy ditësh dhe do shikojnë çfarë ka policia, ajo prokuroria që kanë nxjerr fletë arresti për këta. Tani problemi qëndron kaq. Pse nuk shkojnë më lartë nëse këta persona, të cilët kanë një background, si që i paraqet ministri Brëshëm, kriminale, etj. Pse nuk këta nuk hetojnë më lartë? Pse nuk shkojnë këta persona ku e blejnë? Kush është ai grosisti, ai personi që e sjell, ai që e makazinon, ai që e shpërndan, prapë pse nuk ka arrin më lart? Dhe e mbyllin këtu me operacionin Tempulli 200-600, kush i numëron fundi fundi statistika, si ka njëri në mendje fare, se si di askush. Ne diskutojmë këtu 260 themi, ne pa e ditur fare sa janë. Dhe si është realiteti? Se ju e vini në dyshim? Po vë në dyshim shumë gjëra. Shifrën zyrtare të policisë së shtetit. Po pa dyshim që apo sepse këta çfarë bëjnë? I arrestojnë dhe pas 3 ditësh i nxjerr gjykata në gjendje me detyrim para qitje apo me masa tjera sigurimi. Dhe i thon pasaj rrinë në hetim, ti të mbetën na 2 vjet në hetim, edhe vijnë për dall kot. Prandaj them që këto janë operacione për propagandë, për të thënë që ja poli për ngritur moralin e policisë dhe për të thënë qytetarëve që ja policia e shtetit ku është lënda narkotike. E ke kapur ku është lënda narkotike? Nëse janë 260 sa thot policia e shtetit, minimumi këta do të ishin gjetur minimumi 100 kg, 200 kg lëndë narkotike. Këta shikon aty 2 gram, 3 gram që i marrin këta të rinë kanabis sativa që e pinë për cepa pallatesh, vete policia i arreston sepse ndjejnë erën. Ka të bëj me një hetim 7 mujor, nuk besoj se janë në kushtet e arrestimit në cepat e pallateve të një përdoruesi, apo disa përdoruesve. Arrestimi, unë e di si bën hetimet prokuroria me përgjimet e tjera, edhe nuk arrin do të shkoj më lartë, po shkoj dhe përgjimet e fëmive, apo adolescentëve, po qofshin këta edhe të rritur në përlagjet e qyteteve dhe nuk vazhdojnë më lartë.
U bë tempull i parë, po, kush u arestua, më thoni një të vetëm që ishte arestuar, për si grosist, ose si persona i cili kishte lëndë narkotike dhe u shpërndante e këtyre. Më thoni një rast të vetëm. Qartë, ju ngrini se shqetësim që kapen këta të vegjit që shpërndajnë. Ky është problemi, jo shpërndajnë. Jo vetë shpërndajnë. A janë pjesë e këti grupi trafiku? Apo bëjnë dëm këto në shoqëri? Qiko, nuk po hy fare... Unë nuk po hy fare pjesës nëse bëjnë dënë apo nuk bëjnë dënë. Po bëjnë edhe vepër penale. Unë po hy pjesës këta ndalojnë me lëndë narkotike apo thjesht e supozohet që këta përdori lëndë narkotike. Se shumica këtyre janë përdorus. Janë përdorus që kanë filluar që në adoleshensë, kanabisin e tjera e tjera. Sepse Shqipria kjo është. Kjo është realiteti shqiptar. Dhe këta e përdorin, e pinë në përlagje, në pratën, e dimë si lagjet si janë në Shqipri. Dhe këta veni arrestojnë. Jo se pinë gabim që arrestojnë, të kuptojemi. Nuk po flasë këtë gjë, po flasë, jo kjo kaq pompozitet i madhë, se kapen 200 persona, dhe kur bë llogarit sa lëndë narkotike është, mund t'jenë 2 kg kanabis, në fund fare. Po jo, së shkjo. Ti po kalojnë në portin e Durrësit, në gjithë portet e Shqipërisë, po kalojnë në kokainë me banane, sa është bërë dhe meme, janë gjetur banane në kokainë. Për të iksaj, avokat, a nuk ka një shtim të përdorimit masiv në radhët e të rinjve, janë zbuluar edhe pranë në ambjenteve të shkollave, që pikërisht këta të arrestuar sot, apo ndoshta edhe më herët, apo që janë në kërkim në vijim, janë pikërisht shpërndarësit e lëndës narkotike, edhe pranë fëmijëve, pranë zënësve të shkollave. Shiko, unë duhet të ndajmë. Unë flasë si avokat, unë flasë për procedurën dhe çfarë bën policia e shtetit. Ne, Dafina, dhe për të rinjë, dhe për adoleshentët dhe nëzës të shkollës ky vënd. Nuk ka një apo disë struktura. Gjithësi, në këtë fazë, nuk është një paraqitje që ju i bëni këti mega operacioni? Po, unë ja bëj sepse operacioni parë dështoj. Pra pati të njëti në propagandë dhe në fund fare, nuk rezultoj asnjë nga ata që ti ishte ndo një trafikant e tjera e tjera. Ishin thjesht sa përdorus që ja shpërndani njëri tjetrit, ja qonin aty një cigare kanabis këtu, një cigare aty e tjera e tjera, dhe këta që eshin se fundit këta... Si pas pra shikimit i gjorë, me sa sasi... Mund të shkosh në akuzën e prodhimit, trafikimit të lëndëve narkotike. Bajtjes prodhimit të trafikimit. Kodi penal ka një problem shumë të madhë përsa e përket legislacionit. Kodi penal ka si të kapesh me, pra të ndalojesh me 5 gram, si me 500 kg, një person, një marsh dënimi i ka. Pra nga 5 deri në 10 vite. Ku flasim që nuk je i organizuar e tjera tjera. Pra, kodi penal nuk parashikon që a i përdorusi të ketë një përfitim nga ana e ligjit ndryshe nga i tjetëri që e përdorë për trafikim. Pra, kodi penal i uni, e kemi theksuar dhe në avokatët. Se në rëthana që shqytohen pas nga gjukata, sigurisht, nuk dënohet njësoj, 1.5 gram me 500 kg. Pa dyshim që aj dënohen, sepse përfitojnë dënimin e shkurtuar, dënohen 5 vjetë minimumi, se është i pa dënuar më parë, përfiton beneficjet nga familja që vjen e tjera e tjera, qojnë avokatët e justifikojnë, jo justifikojnë, por përdorin dokumentacionet e tjera, të gjindes familjare. Se nuk është ripar kjo dispozite shumë diskutuar ndër vita? Sepse këtu kanë ndërhyrë për çdo lloj gje, por për këtë lloj dispozite nuk kanë ndërhyrë. Tu një shqetësim, është ky është një shqetësim shumë i madh. Sot që po flasim bashkë, dhe është alarmante kjo nga shoqatat, nga organizatat ndërkombëtare për mbrojtje lidhje drejta njerëzit. Ku sot në bugjet shqiptare janë mbi 150 persona të cilët nuk duhet të ishin pasi ata janë përdorus të lëndëve narkotike. Dhe në asnjë dispozitë, asnjë vendit të bashkimit evropian nuk e ka që një përdorus i lëndëve narkotike duhet të vojë dënimin. Përdorus i lëndëve narkotike qohen në përqendra rehabilitimi që janë apo safat për të rehabilituar personat të cilët janë përdorus të lëndë narkotike. Ndërkohë që në Shqipëri, fatkeqësisht, nuk kemi qendra të kësaj të rehabilitimit. Dhe ai do dal nga ai burgu që do ta dënosh, do bëj atë dënimi dhe do vazhdoj përsëri atje ku e ka lënë, se do gjendet mes rrugës, do gjendet pa punë, i paragjykuar pastaj, etj. Dhe përsëri nuk është se ti e minimizon, ti shton radhën e atyre të cilët do kryen vepra penale përsëri nga para. E qartë, një ngjarje është e rënda, në fakt vijojnë të trondisin si Shqipërinë, ashtu edhe Kosovën. Në këto momente do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun gazetar Benhari Sufi, siç është bërë me dije, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Podujev, një 18 vjeçar, pas një zënke që siç është bërë me dije zyrtarisht nga policia ka ndodhur tek ambientet e Berberit, më pas është përplasur me makinë, është dhunuar derisa ka ndruar jetë disa orë më vonë në spital. Benhar, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty, Dafina.
E kemi për cilë në fakt ngushëllime për familjarët, një ngjarje e trisht, po nga ana tjetër, si kanë vepruar strukturat e policisë? A janë arrestuar të dyshuarit për këtë ngjarje të rëndë? Në fakt ashtu është Dafina, pra që nga pas lufta në Kosovë nuk ka ndodhur një vdekje kaq mizore, kaq tragjike në vendin tonë, me që edhe pamjet të cilat janë publikuar na tregojnë për një sulm makabër, pra në mes të rrimve, pra flitet për dy persona, pra 16 dhe 17 vjeçar, dhe i vdekur i tashmë i ndjeri Lulzim Fejzullahu, 18 vjeçar, pra janë moshat të cilat na kanë shqetësuar, pra gjithë shoqërinë në Kosovë, dhe edhe në pamjet të cilat janë publikuar ka pasur akuza dhe kundra akuza për pamjet që të mos publikuheshin, me që pamjet kanë qenë shumë të rënda, por si që është konfirmuar tashmë edhe zyrtarisht, pra këta të rinj, pra përleshin e kanë filluar te një berber në komunën e Podujevës, ku pastaj të nesërmën, edhe sipas burimeve të sigurta, të njëjtit, pra kanë lënë takim në një vend në pjesën aty të komunës, dhe pastaj për të takuar, për të qëruar hesapet, por që grupi, pra i parë i dy të rinjve, të cilët e kanë sulmuar 18 vjeçarin, kanë shkuar me vetur dhe e kanë goditur para prakisht me vetur të ndjerin 18 vjeçarin, pastaj kanë dalur jashtë veturës dhe kanë filluar pra që të sulmojnë në drejtim të tij. Para prakisht njëri ka filluar të grushtoja të fytyrës me grushte, dhe i tjetri pastaj personi i dytë, pra i cili ka dalur jashtë veturës dhe ka filluar të sulmon 18 vjeçarin, pra me një shkop të bejsbollit i cili ka qenë i hekur, dhe me të njëjtin, pra ka filluar vazhdimisht, ka goditur 18 vjeçarin deri sa, sipas edhe mjekut i cili e ka trajtuar 18 vjeçarin, ju është qarë pastaj edhe kafka e kokës, dhe si pasoj e lëndimeve të rënda, i njëti pra s'ka mundur të bëj ball pra lëndimeve të cilat i ka marrë dhe kanë dërruar jetë në Qëkukë. Venar, çfarë kanë dëshmuar, çfarë kanë deklaruar dy të rinjtë e përfshirë në këtë ngjarje? Në fakt, lojmi fundit tashmë është sa po është marrë vendimi nga gjykata themelore e Prishtinës ndaj dy të dyshuarve, që është marrë vendimi pra për masën e paraburgimit për një muaj, dhe të njëjtit tashmë janë dërguar në paraburgim për vras, në fakt për veprën penale vrasje, pra e cila në paraprakisht ishte cilësuar vetëm si therrje nga ana e policisë, dhe kemi pas deklarata të ndryshme si nga ona policisë, por ashtu edhe nga prokuroria, por të njëjtit tashmë kanë cilësuar rastin si vrasje, dhe të njëjtit, pra ndaj të njëjtve sot është marrë masa paraburgimit për një muaj, dhe ende nuk dihet nëse të njëjtit pra kanë zgjedhur të shfrytëzojnë sipas ligjit në përqinë në Kosovë, pra dhe heshtjen para gjykatës, dhe ende nuk kanë dalë detaje nëse të njëjtit janë deklaruar apo diçka të tillë. A dihet diçka rreth tyre, nëse kanë precedent të mëparshëm penal, pavarësisht moshës 16-17 vjeç? Në fakt ende të mitur vetë. Burimet nga ona e policisë na kanë thënë sot që i dyshuari kryesor, i cili ka rrahur deri në vdekje pra 18 vjeçarin, 16 vjeçari i ka 9 vepra penale në polici, dhe i njëti pra edhe më herët ka qenë një problematik në komunën e Podujevës, dhe tashmë kanë dalur edhe detajet tjera që i njëti pra ka pasur në vepra penale në polici, dhe ka qenë edhe në paraburgim si i mitur, dhe pastaj ishte liruar nga ana e prokurorisë, dhe i njëti pra ka vazhduar pastaj përsëri me këto problemet duke sjellur në komunën e Podujevës. A ka një diskutim në lidhje me 9 veprat penale ndaj të riut 16 vjeçarit, që të vërë ndoshta në diskutim, në pikpyetje edhe vendimarrjen e gjykatës? Sepse nga 14 vjeç edhe në Kosovë ligji është njësoj si në Shqipëri, për veprat penale ka përgjegjësi penale, ndërsa nga 16 nis për kundravajtjet. Në fakt kjo është, pra, edhe kjo është një akuzë që lash duke u bërë edhe gjykatës në Kosovë, me që të njëtit pra nuk janë marrë shumë me personin në fjalë, pra me të miturin, dhe jo edini edhe në Kosovë në fakt është edhe ligji për kundërvajtje ndaj të miturve, dhe me ligjin në fuqi pra në Kosovë të njëjtit, edhe pse kanë kryer këtë akt shumë të rënd ndaj 18 vjeçarit, dënimi maksimal
ndaj tyre mund të jetë vetëm 5 vite, me që edhe jurisdiksioni në Kosovë parashet këtë, dhe janë duke u bërë kërkesa vazhdimisht që një ligj i tillë pra edhe të ndryshohet në Kosovë dhe të mundësohen pra vendime apo dënime më të ashpra të merë ndaj të miturve të cilët kryen vepra kaq të rënda. Venar, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell, ngushëllim edhe një herë të gjitha afërmëve të 18 vjeçarit. Avokat, njëri i akuzuar apo i dyshuar, e kemi të paqartë nga raportimi i kolegut gazetar për 9 vepra penale. Kriminaliteti për fat keq të vendeve tona është e kësaj moshe është në rritje dhe problemi i madh tjetër është që edhe Shqipëria, edhe Kosova, me sa kam parë dhe kam dëgjuar që nuk kanë qendra rehabilitimi për adoleshentët. Në kuptimin që të ketë shkolla të veçanta, siç ka në vendet e Bashkimit Evropian, të kësaj moshe institucione të riedukimi në një farë mënyrë, por jo ti çosh tek burgjet për abrutimi me të rriturit. Burgu nuk është gjithja. Domethënë, ashpërsimi i dënimit nuk është asnjëherë zgjidhja e problemit. Problemi është i këtyre që nëse ai ka 9 vepra penale dhe është i lirë, kjo është alarmante. Shqipëria ka një të tillë në kavaj, apo jo? Shqipëria ka burg, por nuk është se është qendër rehabilitimi në kuptimin e rehabilitimit. Por është për mosha të tilla. Është për mosha të tilla, kam, duket, duhet të ketë në Vlorë, mos gaboj, një burg për fëmijë, seksione të veçanta pranë institucioneve për fëmijë, por kur them që duhet të ketë qendra rehabilitimi, duhet të ketë qendra rehabilitimi ku të shkollohen, më thëmë pra, tip kolegjesh të cilat të shkojnë aty dhe të vuajnë si dënimin, por edhe të rehabilitohen që nesër kur të mbarojnë, po themi këtë dënimin e supozuar, të dalin që andeja jo më si kriminel, si që dalin aktualisht, sepse këta hynë, jo si kriminer, po për një vepër penale që na kanë bërë dhe padashje, dhe kur dalin që aty dalin, sepse atje brenda kanë rënë në kontakte me persona të tjera e tjera, dhe dalin aty tamam të stërvitur për kriminal. Ky është problem shqetësim shumë i madh, si tek ne në Shqipëri dhe në Kosovë, qendrat e rehabilitimit ose shkollat e rehabilitimit për moshën për adoleshentët. Duke pasur në fakt shumë krime nga të rinjtë e moshave të tilla. Patjetër, siç e kanë të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, të ketë një reflektim edhe në nivel të qeverive që marrin masa perspektive. Kjo bëhet nëpër politika, të cilat, shikoj, sepse jo qeveria i bën çdo, i shkon në mendje për të bërë çdo gjë. Janë dhe shoqatat, janë grupet e interesit, janë ligji për fëmijët e tjerë, pra duhet të ketë. E kanë ngritur si shqetësim vazhdimisht. Duhet të kret një trysni, ashtu siç ka për gratë dhunuara që ka qendra rehabilitimi e tjera, ashtu duhet të ketë edhe për fëmijët të kësaj moshe qendra rehabilitimi e tjera. Pra të jetë një farë shkolle, por të jetë mbyllur e izoluar që mos ketë kontakte, pra një mini burg mund ta themi. Avokat, do shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të ndalemi më pas me të tjera çështje. Vjoni të qëndroni me Breaking. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Un kam në studio avokatin Kujtim Cakrani, do të ndalemi tek të tjera zhvillime. Në fakt një ngjarje që ka shkaktuar mjaft debate gjatë ditëve të fundit, është ky rasti i fundit, por edhe të tjerë të mëparshëm, Divjak apo edhe në qytete të tjera që ne kemi trajtuar. Lidhja e të rriturve me vajza 9-18 vjeç, pra mbi 14 vjeç. Kjo quhet në gjuhën quhet pedofili, sepse një që është 35 vjeç. Me një 14 vjeçare, unë nuk mund t'i vë dot tjetër. Po çfarë thot ligji, avokat? Quhet pedofili. Tani, nëse, sepse këta thonë që dëgjojmë lloj-lloj çudirash nga lloj-lloj komunitete, shofshi këta edhe nga komuniteti musliman, sepse unë jam i mendimit që këta ose këto lloj qofshin edhe avokat ose avokate që mbrojnë këtë lloj qasje ndaj minoreneve, unë mendoj që kjo është një strategji tani që po përdoret, duke thënë që shiko, po vajza, po bëgati duhet të shkoj, nuk ka rëndësi se është 14 apo është 15 vjeqe. Dhe kjo është të shumë të mërshme kure dëgjon nga gra, nga nëna, nga motra e ku dëgjë unë të kësaj natyre. Është të mërshme kure dëgjon. Po, qëfar të parashikimi ligjor, avokat? Mos është problemi pikërisht të këmënyra se si është parashikuar në dispozita? Këta përdorin fem, përdorin kurani që s'ka se loj lidhje me perversitetet që bëjnë këta dafina. Shiko, më është dashur të hap edhe si funksionon në shtetet e bashkuara, si funksionon dhe në botën perëndimore, pra në Bëvendë e Bashkimit Evropian, që ne i përdorim si shembuj. Në shtetet e bashkuara, mosha është 16 vjeqë.
Por gjithmonë kanë një, si thonë, nëse një 16 vjeçare nuk mund të shkojë me një 30 vjeçar, duhet të jetë patjetër o 3 o maksimumi 4 vjeç më i madh se ajo. Pra, ka parashikime të kësaj natyre. Ka një marrëdhënie me së rinj. Një marrëdhënie me së rinj ose kodi kodi penal italian e ka kështu të përcaktuar. Një 14 vjeçare mund të shkojë me një 18 vjeçar. Ose një 13 vjeçare, nëse ajo është pjekur seksualisht, mund të shkojë me një 17 vjeçar dhe nuk e zë ligji. Por një 14 vjeçe me një 35 është aty i bën inkuizicion ligji, i bën inkuizicion aty individit që një 35 vjeçar si ndodhte në Shqipëri me një 14. Ose siç ishte e rasti që ndodhi në Greqi, sepse edhe ata shqiptar ishin, që ai ishte 30 e sa ishte 35, ajo ishte kishte 9 vjet që ai e përdhunonte vajzën. Pra, ajo ishte 18, kishte filluar që 9 vjeçe. Kto janë perversitete dhe këta janë manjak. Dhe bota të tillë këta njerëz ka i trajton në mënyra krejt ndryshe në për reparte speciale të spitaleve psikiatre, ku merë masa, ndoshta edhe i viziton, dhe këta i nështrojnë një trajtimi psikik nga ana e mjekut, sepse nuk janë normal. E qartë, më pyeta në fakt disa herë për parashikimin ligjor në Shqipëri. Do të ambashkohet në këto momente edhe avokati Roland Islami, është edhe avokat mbrojtës i mjekut Dervish Hasi. Avokat, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, ju lutem. Do kisha ardhur në studio, po për arsye të punës dhe trafiku nuk mund të di. E mirë kuptojmë, ju falenderoj dhe njerë. Zyrtarisht, çfarë akuzë është ngritur ndaj klientit tuaj, mjekut Hasi? E gjej me vend që përpara të flasë për një akuzë që akoma nuk është ngritur, pasi s'ka akuzë të ngritur. Fillimisht, pra sa dëgjova nga kolegu aty në studio, e ngrej me vend, ngrej publikisht një, faktikisht një problem shumë të madh që ka të bëjë me paaftësinë e disa personave që flasin për sa i përket moralit, edhe e lidhin atë me ligjin, kur ligji i Republikën e Shqipërisë nuk ka të bëjë fare lidhje me këtë që ka po flet një jurist atje në studio. Mendoj që juristët duhet të flasin për ligjin dhe ta lënë moralin ta bëjnë ato që bëjnë moral. Nëse flasin për ligjin, ligji i Republikën e Shqipërisë, pavarësisht se të ndryshime ka ndodhë jashtë logjikës time morale, por në 2017 me ndryshimet e kodit penal në Republikën e Shqipërisë rezulton që kryerja e marrëdhënieve seksuale me të mitura të moshës 14 dhe deri në 18 vjeç me dëshirën e të miturës nuk është më vepër penale. Pra, në 100 i kodit penal ka situar vepër penale vetëm kryerjen e marrëdhënies me dhunë me të mitura të moshës 14 dhe deri në 18 vjeç, është në 101 i kodit penal. Ju duket i përshtatshëm ky ndryshim, ky parashikim në dispozitë? Tani, nëse flasim në lidhje me përshtatjen e dispozitës, unë si avokat, përveç faktit që kam qenë kundër kësaj ndryshimi kësaj dispozite, dhe nëse i referoheni, kam qenë i vetmi që kam folë për mos ndryshimin e kësaj dispozite, ndërsa kanë qenë në atë kohë, kur u ndryshu dispozita, shumica juristëve kanë qenë pro ndryshimin dispozitës, pasi ka të bëjë me përgjithsin, e kanë lidhë me arritjen e pjekurisë seksuale. Pra marrëdhënie seksuale të femrës, shumica juristëve në atë kohë e lidhin me arritjen e pjekurisë seksuale e cila vjen që në moshën 14 vjeç, madje edhe më përpara moshës 14 vjeç, dhe nëse ka të bëjë me pjekurisë seksuale, femra me dëshirën e saj mund të kryejë marrëdhënie seksuale. Ndërsa po thoni edhe nën 14 vjeç, avokat? Pra ishin mendimet e juristëve të asaj kohe kanë qenë nën 14 vjeç. Por u ndalua te 14 vjeç, se cila mund të jetë ose mund të mos jetë pjekuria seksuale, kjo ka të bëjë pastaj me një akt inspektivi mjeku ligjor. Po flasim për një, nëse flasim për ligjshmëri, vepër penale në Republikën e Shqipërisë, sipas kodit penal, quhet kryerja me dashje ose nga pakujdesia e veprimeve ose mosveprimeve që parashikohen nga ligji penal si vepër penale. Nëse ligji penal nuk e parashikon si vepër penale, kjo ka të bëjë pastaj me çështje të cila nuk mund të jetë problemi që i përcaktuar. Mirë, nga ana tjetër, një 14 vjeçar ju e dini shumë mirë apo 14 vjeçare konsiderohet i mitur sipas ligjit në Shqipëri dhe është në kujdestari. Nuk konsiderohet i mitur. Është në sigurisht. Është në kujdestari, avokat, ta konsultoj. Avokat, a ka mirë? Të ashtroj ndryshe pyetjen. A ka zotësi për të vepruar sipas ligjit shqiptar një 14 apo 15 vjeçar?
Ka përgjegjësi të kufizuar për zotuar, pra, ka përgjegjësi juridike të kufizuar për të vepruar. Dhe në rastin e tillë do duhet të ishte një pëlqim të paktën i familjarëve apo i kujdestarëve ligjor. Po. Ta bëjmë një gjë, më lenda përfundoj, bëjmë një pyetje ta përfundoj, sepse nëse vazhdojmë të bëjmë Po i referohemi ligjit, ju mbështetët tek ligjit dhe unë po ju adresoj... Po adresoj pyetjen si pas ligjit, po. Pyetja është, ligji, kodi civil i Republikës Shqipërisë, ka përcaktuar përgjegjësi juridike të kufizuar për të vepruar. Pra, jo se nuk kanë përgjegjësi për të vepruar. Deri në moshën 14 vjeç nuk ka përgjegjësi për të vepruar. Mbi moshën 14 vjeç ka përgjegjësi juridike të kufizuar për të vepruar. Për çfarë aspekti? Për çfarë aspekti ka përgjegjësi të kufizuar? Të kufizuar mund të ketë lidhje martesore një femër mbi 14 vjeç me autorizim të gjykatës. 14 nuk ka pasur asnjë rast në Shqipëri. Na thoni një rast. Ka unë nëse të qilonit u si edhe rast. I keni mbi 16 dhe kryesisht kanë qenë rajoni ju lindor të kohë. Vendime gjykate, ligji e një, u dhe qëpar të ligji, ligji nuk do 16 vjeç, ligji, neni i shtati, kodit familjes, e ka fitu qartë, mund nëse të qironi, u asfitoj dhe kodin e familjes, mund të kisha me vete, të asfitoni dhe nga kodin, mund të asfitoni dhe nga kodin e familjes. Po, kodi familjes parashikon qartë për të rritur, nuk parashikon për fëmijët, avokat. Shiko. Jo. Si jo për fëmijët? Po, 14 vjeç është fëmija, po jo? Po, nuk e qurë fëmi në ligjin në bimoshin 14 vjeç, pra. Nuk e qurë fëmi në ligjin, apo dhe mi 14 vjeç. Nuk qurë fëmi në asinen. Ama, martesa lejohet në Shqipëri, me që se ju referuat kodi të familjes, burë grua sot dhe mbit 18 vjeç, në momentin që fitojnë zotësin për të vepruar. Bashkjetesa lejohet dhe burë, lejohet edhe burë grua. Po flasim për martesën, pra, se ju satë martesa gjatë gjithë kohës. Martesa lejohet me vendim gjykate për... Pra, lejohet për të rritur mi moshën 18 vjeç, por edhe në 18 vjeç, mbi 14 vjeç, lejohet me vendim gjykate për rastet veçanta. Dhe cilat janë këto raste? Rastet veçanta, mund t'jenë rastet veçanta shtatzënia. Nëse një femër ngjel shtatzën, është rasti veçantë për të lidhur martesë. Një nga rastet e veçanta. Shtatzënia dhe sillja në jetë e fëmijës, sepse prevalon në këtë rast apo interesi më i lartë i fëmijës. Po në rastin konkret, klienti juaj, çfarë raporti kishte me vajzën që sot është 16 vjeç? Klienti im ka pasur një raport njoje me vajzën fjalë. Dhe kjo njoje ka qenë me miratimin e prindërve, me miratimin e vajzës, me miratimin e gjithë të afërmve të tij. Ka qenë një marrëdhënie e lejuar dhe e publikuar botërisht, nuk ka pasur asnjë problemi. Dhe fakti është kjo nuk kemi akuzë dhe nuk ka dyshim dhe nuk dyshohet ai për një vepër penale që ka bërë me marrëdhënie seksuale që ka kryer me shtetësën në fjalë. Pra, dhe përveç këtij fakti që shtetësën në fjalë nuk dihet nëse ka kryer apo s'ka kryer marrëdhënie seksuale më parë apo më pas, kjo nuk dihet fare, nuk kemi asnjë dhënë, sepse nuk ka lidhje me këtë. Pra, akuza që është ngritur për shkak të një shpifje të vazhdueshme të komisariatit numër 1 ka qenë trafikimi i mikrove. Kush e ka bërë denoncimin? Keni marrë informacion se në media u publikuar që e kanë bërë familjarët e vajzës? Nuk ka denoncim, nuk ka kazi penal. Ka një thirrje, një iniciativë nga komisariati numër 1. Nuk ka denoncim. E cila me iniciativë e kanë thirrë në komisariat babain e vajzës për t'i marrë të dhëna si person që i cili ka dieni për veprën penale. Pra, e gjithë kjo është, pra, pavarësisht publicitetit të madh që u bë, kjo është e gjitha një luftë që ka vazhduar ndaj këtij personi për arsye të cilat bëhen për ta shtyrë këtë drejt një rruge dhe drejt kallëzimeve të rreme për t'i ulë atij dinjitetin dhe reputacionin që ai kishte në mikrinë shqiptare. Po në çfarë mënyre ishte njohja mes ti dhe 16 vjeçares? I kishte shkruar 16 vjeçare në WhatsApp, duke filluar një njohje, kishte shkruar ajo, ju më pëlqen, ju më pëlqen, këto kupat e WhatsAppit që kanë dalë. Kjo njohje ke cizë normale. Ajo i ka shkruar e para në WhatsApp, ajo i ka shkruar e para dashurin, për të vazhduar një dashurin që të kishte me klientin tim. Pra gjitha kjo... Dhe klienti, diku ju kam ndjekur që keni thënë ishte drejtuar gjykatës për të pasur mundësinë e lidhjes martesore. Po si mund të ndodhë kjo pa u shkurorzuar në Shqipëri, teksa rezultoni martuar aktualisht? Kurorzimi dhe shkurorzimi lejohet në Republikën e Shqipërisë. Pra, me përqimin e dy palë mund të lidhin martesë, po edhe mund të zgjidhin një martesë. Fakti që në rastin konkret kemi të bëjmë me atë çka prokuroria dhe ajo çka ka prokuroria. Prokuroria nuk ngren të akuzë. Pra, nëse ju pyeti mua si avokat për ligj, sepse për moral
ditë flasë më mirë se sa çdo lloj avokati që del dhe flet më përmend mua atje moralin, më përmendin moralin e vendeve në perëndim të cilat sot e kanë kthyer në mall. Jo, zot Triste, unë deri tani të kam dëgjuar, disi është problemi juve thash edhe një herë. Ju po cënoni rënd integritetin kombëtar të këtij vendi. Ky vend nuk e ka pasur në traditën e tij. Ky vend në asnjë moment feja shqiptare, musliman, katolik, ortodoks, kushdo qoftë, unë jam musliman, nuk ka qenë në traditën e shqiptarit asnjë moment që të martohet me minoren, që të marrin minoren 12 vjeçare. E me kuptoni që apo i bëni këtë vëndi apo jo? E kuptoni që apo i bëni këtë vëndi? Avokat. Me 12 vjeçareve. Është turp, është skandal. Përqoni Shqipërinë në mes jetë. E keni këzyër të gjithë në gjihad këtë punë. Avokat. E keni këzyër shëriati në Shqipërinë. Keni këzyër shëriati këtë punë. Vajza sot është kështë një shëriare, jo 12. Është turp, është skandal që ka vlot 12 vjeçaj me atë. Ka vlot 12 vjeçaj me atë. Jo 14, 12. Dhe ta shpjegoj shumë mirë dhe moralin dhe ligjin këtu. Sepse ju po merrim qafi, ju po shkatërroni identitetin kombëtar të këtij vendi, juve, ju të gjithë bashkë. Po më trego mua aty. Fare as ti as kush të më flet botë mua. Lutem. Sepse un jam më musliman aty. Ju po sillni poligami në këtë vend. Po sillni poligami. Është turp për juve. Është turp, po shkatërroni identitetin e këtij vendi. Dhe ato vit turp ju. Avokat, lutem. Që mbroni minoritet. Mbroj pedofilë. Ja ato vit turp ju. Avokat. Broni pedofilë. Avokat, diskutoni. Është pedofilish poligamia, avokat, kuptoni që apo i bëja po. Avokat, nëse është pedofili, pse nuk ka një ndryshim të qitit? Është skandal, ka 12 vjeqare, të ka shko me 12 vjeqare. Jo, kuptoni që ani meni po flisë apo jo po. Kush me shgumë? Ka që ka 2 vjetë ajme atë, ka 3 vjetë me atë. Dhe ka, dhe po po, ta themur. E mos përfitoni në avarëfëria njerëzve. Mos përfitoni në avarëfëria. Dhe u bëri lavazh fëmijëve, në për xhami tuaja. Avokat, u bëri lavazh fëmijëve. Edhe prindërit fëmijëve, juve. Avokat, ja them unë shumë. Avokat, pajtën. Ja më musliman aty. Ja më musliman aty thash. Po po, pyet kush jam unë? Pyet kush jam unë? Avokat. Po po. Jam identiteti unë, prandaj po ta shpjegoj këtë. Po shkatërroni identitetin kombëtar shqiptar. Zoti Sakrani. U vi zor ju gjithë. Zoti Sakrani. Ju lutem. Se ka në traditën shqiptarit, se ka në traditën. As të bani katër gjëra apo tre gjëra. Ju lutem. Po po. Zoti Sakrani. Ju do të bëni arabi në Shqipëri. Zoti Sakrani. Po. Zoti Sakrani, ju lutem. Avokat, është diskutuar që është sekuestruar telefon. Po diskutohet, po ju akoma flisni në studio me gjunë rrugës me rrugës. Jo, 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 flas me gjunë moralit, flas me gjunë moralit. U flas me gjunë moralit. Zoti Sakrani, Zoti Sakrani. Jo, jo, flas me moralit. Se është turp, është skandal, më dëgjon. Avokat, 40 vjeçar me 14 vjeçare. Është skandal. Po, po. Ti mase se ke problem, po ai prindi atje ka problem. Ti mase se ke problem, sepse ti mase ndjek ligjet tjera, po të jo ligjet e kësaj republike. Ja ta kemu shumë mirë. Avokat, të lutem. Më trago mua ti moral. Avokat, të lutem. Po ku ka? Avokat, të lutem. Avokat, zoti Sakrani. Po shkatroni identitetin kombëtar. Zoti Sakrani. Po shkatroni strukturën e familjes. Zoti Sakrani. Zoti Sakrani. Për të mbrojt teori të cilat nuk i din vetë se ekzistojnë. Po ja mor tani. Avokat, të lutem. Ka sjellë edhe shariatin. Ktu edhe ta them Shqipërinë pastaj. Avokat, po sjellë shariatin. Do mirë, hajde ta mbyllim dashin me kushtetutën dhe kodin. Gjithë apo. Prandaj po them. Avokat, të lutem. Zoti Islami, është bërë me dije që është sekuestruar telefoni i klientit tuaj. Është bërë me dije një gjë, që të gjithë mediat po flasin me gjunat i rrugati që kënë studio, dhe unë nuk flasë do të më madhe rrugati që kënë studio ati, hajtë i rrupa. Po, po. Mu më vazhdo një flisi me gjunë e rrugat qëris. Në fakt është shkëputur avokati Osmani, avokat Sakrani, shumë knajsi të kisha në këtë komunikim. Ne knajsi dhe më falni dhe për tonin, por është janë tema shumë të rëndësishme, sepse ju jeni një televizion që shikojnë në çdo cep të botës, problemi që ndronë që këto vese, dhe këto probleme, unë nuk ka autorsinë të vërtetës, nuk me ndoj që kam autorsinë të vërtetës, problemi që ndronë që ne jemi në një shoqëri e cila nuk mundet të marri këtë drejtim, ku një 20 vjeçar të martohet me një 14 vjeçar të shkojë në gjykatë dhe të kërkojë të martohet sepse ajo ka përfituar disa të drejta që ja ka dhënë ligji. Absolutisht është e tmeshme pra. Këtë po, nuk duhet të... Avokati Osmani e ngriti si çështje vite më parë kur u bën ndryshimi nga 16 në 14, isha ndër të paktët që isha kundër se kësoj. Atëherë kjo mund të jetë një kauz, një çështje që të ngrihet në vijim dhe të ketë një ndryshim edhe të moshës, sipas përcaktimit edhe në dispozitat ligjore. Se kjo kërkon ligjvënës të përgjegjshëm. Parlamentar të përgjegjshëm, parlamentar që duhet të shkojnë atje jurist më shumë se të shkojnë parlamentar që ngrëndorën kotë, dhe ato gra dhe ato femra që janë atje në atë kuvendin e Shqipërisë, ti heqin ato tako aspilo, ti heqin ato
rrobat e shtrënta e çantat e gjitha të merren me këtë problem se po shkatërrohet familja dhe minorenë shqiptar. Më kuptoni çan nivelesh jemi apo jo? Ky është alarm shumë i madh, nuk është i vogël. Jemi të gjithë prindër, jemi të gjithë njerëz, jemi pra. E kuptoni çash? Çdo javë dëgjojmë na një skandal të tillë pra. Kjo është çdo javë ne dëgjojmë na një skandal të tillë që një minorene është martuar, është gati për të martuar, është dhunuar seksualisht e kështu me radhë. Qartë, po i dhatë një ngjyrim krejtësisht fetar, duke u referuar xhamive. Në fakt, rastet e mëparshme, s'është bërë me dije që të kishin një lidhje të tillë. Është një temë tjetër, mund ta sqaroj dhe këtë, se jam kam edhe për këtë provë. Ndoshta mund të bëni një sqarim përpara se të shkojmë në publicitet. Jo, sepse këtu nuk dua ta shoh dhe këtu edhe komuniteti musliman është i shkëputur nga një pjesë tjetër e xhamive të Tiranës që kanë predikuar edhe për të bërë, për të shkuar në xhihad dhe për të bashkuar ISIS-it, ka pasur dhe të tjerë xhami që kanë qenë korrekt me shqiptarët. Prandaj them që dhe komuniteti musliman këtu është shumë i shpërndar. Ka pjesë radikale. Shiko, shqiptarët ka ishë musliman dhe krishterët dhe shdo kanë jetuar shumë mirë, unë vina familje muslimane dhe muslimane besimtare po dëshët. Problemi që ndonë, dhe unë jam besimtar për dhe Ramazan, por problemi që ndonë, nuk do arim në këto nivele tani. Nuk do të arim këto nivele. Nëse shkoni në xhamit e Tiranës, infiltroni si gazetar dhe do shikoni, në shumicën, jo të gjitha, do shikoni dhe do gjeni çfarë predikohet atje. Çfarë predikohet? Kjo është. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak do të jemi me të tjera zhvillime që ndroni me Breaking. Jemi në një transmitim të drejtë për drejtë të Breaking në Top News. Në këto momente do të ndalemi tek ngjarja rënde 21 janarit, kanë kaluar 13 vite dhe sot po diskutohet veçanërisht edhe pas një vendimi të Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut në lidhje me nisjen e hetimeve për këtë rast nga ana e prokurorisë të posaçme SPAK apo jo. Ka pasur edhe një reagim gjatë ditës së sotme nga prokuroria e Tiranës, ndërkohë një ditë më parë kryeministri Rama ka theksuar se ka një shpresë sa afërmi që mund të ketë një hapje të hetimeve, kujtojmë që do të shqyrtohet si rast edhe në gjykatën e lartë në shkurt. Avokat Idait Beqiri është me mua në studio për të diskutuar gjërësisht, qoftë edhe rrugtimi ligjor, por edhe pritshmëritë për më tej. Kënaqësi t'u kemi në Breaking, mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Reagimin e prokurorisë së Tiranës si e pat në lidhje me 21 janarin? Jo, Dafina, problemi është që 21 janari jam bërë përpjekje të jashtë zakonshme që ashtu si kurse ishte krim shtetëror i paramenduar, do më thënë, ishin planifikuar që duhet vrideshin njerë sa ditë, pra shteti. Kushtë planifikuar? Kishte planifikuar shteti, qeveria asaj kohe kishte planifikuar që do i vriste pa tjetër, do më thënë, do vriste se sa nuk... Por kjo nuk do të ndodhte nëse protesta do të ishte paqësore? Jo, nuk lidhet fare me protestën jo paqësore. Sepse ata që ishte dhunshme apo jo? Po ata që u vran nuk ishin dhunshëm. Dhe ata që u vran nuk u vran kur u shtrua dhuna. Se kur u shtrua dhuna në protest, nuk u vran asnjëri. Dhe ata që u shtruan dhunën në protest ikën. Dhe aty ngjelën rreth 10% e protestuesve, ata që ishin më paqësorët ngjelën. Dhe që rrinin me gazetarët, rrinin me Fatos Mamuta, rrinin të tërë këta, domethënë. Nuk ishin këta agresorët edhe ata që ishin më avangarda, që shkullë të gurë edhe që lonë të policinë e tjera. Ata ishin drekë. Ata, kur vajti ora, do më thënë, rreth 19, dhe ikën gjithë, s'kish me njëri nga ata. Aqë më shumë që ata e dinin që policia do i kapte ata, se kishe filmuar, i kishe berë, dhe ata ikin rrezikut gjithmonë. Aty ngelen njerëzit, do më thënë, ata fakirët, ngelen ata njerëz që me duar në gjepa, me telefonin, duke filmuar, duke bërë e tjera. Mirë po... Qarë shurët po? Po ishte planifikuar që të vriteshin, edhe me që po u ikte, do më thënë, zogu nga dora, atëre shpejtuan edhe i bën vrasjet në momentin kur protesta po shpërndaj. Pra ishte krimi organizuar. E marrë të mërqen që ishte planifikuar, cili do të ishte përfitimi? Përfitimi ishte i madh shumë në që aspekt, në aspektin që... Kush përfitoj, avokat? Po përfitoj Berisha. Po pse përfitoj Berisha? Po përfitoj sepse faktikisht, a i kishë rënë. Jo që ka i të akuzohet për një qështje të tjilë edhe pse jo, zë kishte rënë, qeveria tia, qeverisja tia kishte rënë. Në 2011 ne dim që u vodhën votat, u vodhën në mënyrë masive. Dhe Berisha, sa herë ka ardhën pushtet, ka ardhën me procese votimi të vjedhura.
si në 93-shin me atë me Libofshën, si në 96-shin që bëri masakrën edhe që mori vesh gjithë bota, sa herë ka bërë, si në 2009-ën që i vodhi në mënyrë masive, edhe në 2011-ën pushtetin vendor, i vodhi, dion, atje me ta shtuquajtur në kutije gabuar e tjera, u sajuan që t'ja vidhin kryetarin e bashkisë Tiranës, si që ja vodhën, me 9 vota, do me thënë, diferenca e tjera. Pra, aji e kishte të humbur pushtetin, dhe me që kishte humbur pushtetin, ati kishte informacione që ajo protez do ishte shumë masive, do ishte aqe madhe, sa dhe ndërkomtarët do thoshin që këtë do t'ja bidorheqen, do t'ikin e qeveria. Aqe më shumë që nuk po hap kutit e votimit, ti hapi të nëmëroj njerëzit votat, shikojnë vullnetin e tyre si eshtë. Pse si hapë? Nëse nuk e hile, hapi. Nëse i shumë që do t'ishte e dushme, madje edhe se një diplomatike kishin njoftuar qytetarët të shmangin, qytetarët e tyre, shtetasit e tyre, që të shmangin. Gjithmonë, kur ka protesta, gjithmonë ambasadat e tjera njoftojnë që kur janë masive, njoftojnë se çdo gjë mund të ndodhi, se dalin dhe jashtë kontrollit. Ka dhe që dalin jashtë kontrollit. Unë nuk po them që ajo protest, do më dhejnë që nga më paqësore dhe paqësoreve, nuk e them. Po them që një grup, se kam qenë vetëm protesta, një dëshmitar okular, edhe do më thënë të më hedhësh i syve dhe mua, atë që është një shpendurje vërtet, unë isha në radhën e parë të protestuesve, në radhën e parë. Eshe vërtet që ata që erdhe në universiteti ishin një grup që ishin të dhunëshëm. Dhe ata në mëngjes, do më thënë, kur filloj protesta që jenë të dhunëshëm. Por ata nuk e vazhduan gjatë atë punë. Ata vazhduan rreth 2 orë maksimalja dhe pasaj ata ikën. Pasaj ngelin protestusit që ishin tamam protestus. Dhe policia po të ishe që e dhunëshme edhe duhet të mbante qëndrim, edhe qëndrim do mbante me shkopinë të gombës, jo t'i briste, me plumba. Se nuk vritet me pluma, nuk vjet në protest me plumba. Se është, do më thënë, është katastrofë, është akt terrorist po të bëshat gje. Pse? Sepse janë masiv njerëzish. Mund tjetë një provokator atje në mes. Po që dove me plumë ti, atëre e kalashi nuk mbanë, se kalashi merë për para edhe të pafajshëm. Kështu që nuk qëllon do të me plumë në ato situata. Pra, problemi është që Berisha e kishte humbur pushtetin, donë të tjepte një mësim këti masivizimi kaq të madhë, do më dhe në kësaj proteste kaq të madhe, që të thoshte shqiptarve që po dualit unë vrasë, pra dhe më zdili me në protesta, do të akzoj mandatin unë deri në fund, dhe kjo ishte arsyeja që a i kishë planifikuar vrasjet, dhe vrasjet nga çdo lloj pikpamje të marrësh, analizoj një për një gjitha provat, si jurist flas, jo si politikan, po si jurist, analizuar provat një për një, a i është një krim i organizuar shtetëror, i paramenduar, i planifikuar në mënyrë perfekte, bile dhe kush do ishin ata që do të qëllonin, këtë do vristin në që mënyrë, pse do vriteshin, do më thënë, në ato pozicione ku u vranë, edhe pse nuk u vranë, ata që u futën atje brenda gardhit e tjera, në fillim kër u fut makina atje, pëse nuk u ben atë ko vrasjet, e tjera me radhe. Ishin gjithat planifikuara. Sikur se edhe mënyra ishte... Kush i planifikon? Edhe skenari komplet ishte skenari organizuar. A i ki organizoj, do më dhe në vrasjet, vrasjet, a i urdhroj vrasjet, a i beri dhe organizimin. Djo, mos t'i kemi si kur nuk kemi qenë në Shqipëri. Edhe shqiptarët që ishin edhe në protest dhe i shikuan, për edhe ata që shikoni na kamerat e tjera. Avokatë shparë, 4 protestues kanë humbur jetën, është ngjarje shumë e rëndë. Por ju po thoni që ishte planifikuar, që zakuar individet. Po, çfarë përfaqësonin 4 individet që sot nuk jetojnë? Pse këta? Pse këta? Se protestus, në përmjet të tyre, ju dha mësim të tjerve që mos dilnin protesta, që mos e hap një gojin për të hapur kutit e votimit, se do i vjetë unë sa erë dua, në pushtet do rri unë, sa të dua, vetë unë, sepse unë ju votoni unë i nëmëroj, e tjera. Kjo ishte thelbi i mësimit që po jepe i protestusve. Dhe kur them çdo gjë, kur them çdo gjë planifikuar, edhe njëherë. Dakor, do të them dhe këta. Dhe, kur them çdo gjë planifikuar, shikoni dhe mënyrën se si u veprua pasaj. Pse ju mendoni që me njëherë, herdi, do më thënë, e shpiku me njëherë saliu ato qëllimin nga afer, po ata mjekët që u komprometuan që thënë nuk qëlluan nga afer, një kohë që ishë qëlluar nga largë, dhe bën akt ekspertimi me shkrim. Ishte e rastishme ajo që e bën gjeta? Po ato, po kamerat, ishte e rastishme që u morën? Jam e prirë që referohem vendimeve të institucioneve të drejtësisë. Cilë drejtësi? Po se është bërë drejtësi, pëse se është bërë drejtësi, për ndoj, për edhe tani që foli Strasburgu, akoma do e kemi e këto mendneve?
Poli Strasburgu. Në 27 shkurt. Çfarë tha Strasburgu? Çështja në gjykatën e lartë. Çfarë shqyrton gjykata e lartë në 27 shkurt që e përmendi edhe kryeministri Rama së fundmi? Në 27 shkurt do gjykohet rekursi që kam bërë unë në emrin e Raimond Anikës, të bashkëshortes Alex Nikës, sepse mbasi mori vendimin SPAK që nuk va pranoi familjarve kallëzimi penal kundër Sali Berishës, Lulzim Bashës dhe Andrea Prendit, po ja qoj me një shkres të thjesht prokurorisë Tiranës, këtë shkres të tyre unë e konsiderova antiligjore, antikushtetuese dhe ja qova gjukatë shkallës partë posaqme. Gjukatë shkallës posaqme atje, me një ulliri gjyqtare, e infektuar rend nga sindromi Berishis, ajo i dridet shpirti të djo i emri Saliut, jo me gjithë bej gjyqe kundërtia, ajo marzoj atë kërkes. Ja hodha gjukatës apelit. Ajo gjyqtare apelit më keq se kjo, e kësa e akoma më e terrorizuar nga Berishizmi, ja qova gjukatës lartë. Dhe gjukatë e lartë tani ka në dorë këtë rekursin tim. E terrorizuar nga Berishizmi, kur në fakt Berisha është imbyllur edhe... Ka qarkulluar dhe një video që merr ajrim në terasën e pallatit. E para në shti tani është mbyllur, po flas, nuk ishë mbyllur atere, se po flas për në shkurt, ka ndodhë kjo gjyq, e shben në shkurt, pastaja u ben korrik, do më thënë, gjyqi i apelit, dhe ende aji nuk ishte, në 2003, ende nuk ishte futur ati aji në kuvli, po t'ishte tani, do më thënë, po t'ishte futur, si që është tani, në arrest shtëpijet, do shikoni ju e shdo loj vendimi që do meret kundër ti tani, për tëra lojt e aferave që ka bërë, do ketë në një tjetër që do bëj, kështu që edhe atët apelit e qovan gjukatë në lartë, gjukatë në lartë e ka marë këtë apel e mori në korrik, dhe në korriku, deri sa u bëj gjyqin i Strasburgut, e kishte palvizu gjukatë në lartë qeshtjen. Muarëm vendimin e Strasburgut, mas e morëm originalin vendimin e Strasburgut, i bëra një kërkes gjukatës lartë dhe i thash, ka një rrethan tjetër të re, përveç asaj që u kam shkruar në rekursin, që u kam dorzuar juve në korrik, kjo rrethan e re është vendimi i gjykatës së Strasburgut, po a jap brutot gjithë vendimin e gjykatës së Strasburgut dhe jap bashkangjita, ja qova. Ja kam quar në 12 dhjetor, këtë dhe në datën 15 dhjetor e registroj gjykatë e lartë edhe këtë shtesë rekursi që i dërgova, dhe në datë 27 shkurt në zori datën më ka të lajmëruar, më thotë që në datën 27 është gjyqi me relatorin për katës që do shkyrtoj qeshtjen, me treshin e gjyqtarve e tjera, e ka shpalur dhe atje, kështu që 27 shkurt pritet që, si pas meje, qeshtja duhet kthehet e ti shkoj SPAK-u, që është ai kompetent për të hetuar dhe gjykuar këtë qeshtje. Por sot kemi një, këtë që më thatë që në fillim juve, që prokuroria ka folur sot e Tiranës, qarë është kjo folje e prokurorisë Tiranës sot? Kjo është që shqiptarët, do më thënë, duhet të dinë, të gjojnë një zë profesionisti, që është një gjë për të thënë alarmin. Alarm se duan të mbyllin 21 janarin. Dhe 21 janarin deri më sot e ka mbyllur Prokuroria e Tiranës. Dhe Prokuroria e Tiranës në vitit 2020, e deri në vitin 2024 nuk bërja si loj veprimi për këtë dosje. Edhe kur ja qoj SPAK-u atë shkresi që unë u thash kja qova gjukatës posaqme, e mori edhe atë shkresi e SPAK-u të futi atje dhe zuri pluri prapë. Kurse tani, që po del një gjukatë në lartë edhe do të diskutohet që ta mari SPAK-u në kompetencë, prokuroria me që i ka premtuar Berishës që do të mbaj këtë qeshtje sa tjetë jetat pas bardhur, e do të mbaj atje, tani gjoja se ka punuar, gjoja se ka kërkuar ndihmë në ndërkombëtarët, gjoja se po bën veprime hetimore e tjera, në një kohë që veprimin e vetëm hetimor që duhet bëj, dhe këte u a thot një jurist, edhe jo jurist do si do, veprimi vetëm që duhet bëj prokuroria është, sot ata duhet dilni atje, do thoshin, e kemi mbajtur kod dherim sot, nuk jemi ne prokuroria kompetente, po e SPAK, është SPAK, sepse të kallëzuarit janë persona që i përkasin në kompetencë hetimi SPAK-ut, si që është ishë kryeministri Sali Berisha, ishë ministri brendshëm Lulzim Basha, si jemi ne kompetent për këta, dhe t'ja qonte. Fakti që duan të mbajnë akoma, edhe me artificjet tila, do të thotë që
është lajm shumë i keq për Shqipërinë dhe shqiptarët, për ato familjet e katërt atyre të vrarëve po e po, por edhe për drejtësinë shqiptare po e po. Kjo është thelbi i prononcimit që bëri sot prokuroria e Tiranës. Ndërkohë, në fakt në këtë komunikim do të kishim edhe kolegun Fatos Mamutaj, ka qenë gazetar në ato kohë, një ndër të plagosurit gjatë protestës së 21 janarit, ka fituar më pas azil politik në Belgjik ku edhe jeton prej vitesh. Sot është parë në ambientet e SPAK. U shpreh para gazetarve se në momentin që do të dalë, do të bëjmë dije edhe diçka më shumë. Ju keni informacion? Ka të bëjmë me 21 janarin? Pa tjetër, me 21 janarin është viktim e krimit, është tentativ vrasje për te, plumbje ka marrë, do më thënë, në dorë, por a ju qëllua për të vrarë dhe e ka shpëtuar zoti. Kështu që këta persona, përveç 4 të vrarëve, do përgjigjen edhe për Fatos Mamutin, po edhe për disa të tjerë që është tentuar të vriten, po kanë ngelur të plagosur, dhe janë disa, do më thënë, nuk është një e dy, janë shumë të plagosur të tjerë, të paktën 7 janë në proces ata. Do pyeten si dëshmitar, provat e tjera janë, do më thënë, janë të kopsitur, a themi neve në gjuhën juridike, aqë mirë sa, do më thënë, vjen kod vërdal, edhe SPAK-u vjen kod vërdal, është çështje shumë e pastër. Në mënyrë të posaçme, vendimi i gjykatës së Strasburgut i ka vendosur pikat mbi i, ata kanë bërë atë gjë që duhet ta bënte drejtësia jonë. Qysh sa nisi ky, do më thënë, edhe sa ndodhi kjo ngjarje, por drejtësi e kapur, me sa duket tashme pa ndëshkushmëria mori fund dhe ne tani jemi detyruar do ta zbatojmë denin një edhe atë vendim të gjykatës së Strasburgut. Aq më shumë. Gazetarja, që të bëjmë një sqarim, gazetarja që po ndjek edhe çështjet pranë prokurorisë gjykatës së posaçme, më bën me dije se gazetari Mahmuta është thirrur për një intervistë që i ka marrë bashkëshortjes Kastrioti Ismailajt. Bëhet fjalë për rastin Çezdia, pra nuk bëhet fjalë për 21 janarin. Por ai një herë shpjegimi i ka dhënë, sepse është pyetur për këtë çështje, por jam i bindur 100% që mos i besoni shumë këtyre se për çfarë është pyetur. Atë e di Fatosi, nuk e di tjetër njerëj dhe di ai etu si i ka pyetur atje i BKS. Po do të ishte lajm nëse Por nëse lajm angazhohet për 21 janari. Po lajm është për 21 janari nuk ka si ta pyesi SPAK-u se ka çështjen akoma në dorë. Pikërisht pra. SPAK-u nuk e ka në dorë çështjen. Dion SPAK-u mund të marrë të dhëna, mund të marrë gjëra plotësuese se po e shikon tani që si po vjen vërdall edhe kush është kompetente, është i bindur që te SPAK do përfundoj kjo çështje edhe ajo, domethënë veprime e tjera mund të bëj, për të grumbulluar prova, indicie, fakte e tjera që ajo, do më thënë, do tjetë kompetente apo nuk do jetë ajo. Nuk e ndalon njëri të bëj veprimet kësaj natyre, aq më shumë që ato kallëzime, nuk ka nikur, atje janë, i ka kallëzimet, do më thënë, që janë bërë SPAK-u, po problemi është që përsa i përket, do më thënë, zyrtarizimit të procesit, zyrtarizimi që do të ketë SPAK-u, a nuk do të ketë SPAK-u, këtë gjë do të bëj gjukata e lartë dhe në vendimin që do marri gjukata e lartë edhe si kur të thotë, do më thënë atë rekurs që kemi bërë neve të mos e pranoj për ndoj një arsye apo tjetërën, do të arsuetoj, por do thotë kush është kompetente për të shqyrtuar të qeshtje dhe do të japi rrugën e zgjidhjes edhe në arsuetimin e vendimit që ajo do të japi, sikur se nga ky vendimi i gjykatës së lartë i pritshëm në 27 shkurt. S'ka ç'bën tjetër gjykatë e lartë. Gjykata e lartë do thot me dy fjalë, do i thot SPAK-ut. E ke dërguar këtë kallëzim që kanë bërë familjarët e viktimave, të katër, ja ke dërguar prokurorisë së rrethit gjyqësor, rrethit Tiranës. Dhe këtu vetë pranon, në paragrafin e dytë kësaj shkrese, thua, ka ardhur një kallëzim penal nga familjarët kundër Sali Berishës, ministrit brendshme tjera. Këta që thua ti ka ardhur kallëzimi, janë subjekte që i ka rrethi apo i ke ti? Dhe gjykata e lartë do thotë, po i ka SPAK-u, atëherë pse ja çove rrethit? Dhe ndja çoi SPAK-u. Kjo mjafton çdo kallëzim që mund të bëhet ndaj zyrtarëve, ish zyrtarëve, funksionarëve të lartë që të konsiderohet nga SPAK? Patjetër.
Pa tjetër, për ka kod procedurës, e prandaja, do në dhenë eshe bukur drejtësia, se vepron, edhe zdo gjë eshte futur në shinat e kodit procedurës penale. Qka do të thotë? Unë dalë atje në rrugë, gjë një gjethe dushku, edhe të gjethe dushku të unë shkruaj atje, që krimineli, bje fjala, kryeministri i sotëm ka bërë këtë krim, këtë krim, këtë krim, këtë krim, këtë krim. Firmën unë atje, vullën e tjera, atëre spaku edhe në me këtë gjethen e dushkut e merë, edhe basi e merë do të trajtoj, edhe do thotë, nuk është serioze dhe procedimi penal nuk regjistrohet, edhe i thotë qytetarit e i këtët se nuk je serioze. O do të regjistroj, edhe në basi të regjistroj do të filloj procedimin penal, ose nuk da filloj procedimin penal, fare, edhe fillon, po me vendim, gjithmon, edhe dorë suetoj, ose du da filloj dhe da pushoj, do thot e fillova, pyeta, nuk ishin këto që juve that e pushova që eshtin, por me vendim, edhe gjdo njeri që bën kalzimin, ka drejtën ankimit pastaja, për te, që që eshi detyruar, eshi detyruar atë që po ju tha, që është minister, është kryeministër, është deputet, është kryetar bashkije, e tjera autori që kallëzohet i krimit, e ka spaku. Se qa vendimi do marri vendim, se zbën, jo shkresa për cilëse që e ka rethi, jo, nuk bëhet. Avokat, e marim të me qënë që nga 27 shkurti do të vendoset që çështja të hapet në spak, gjithmon të nisin hetimet. Deri ku do të mbri nëse ky do tjetë gjithmon vendimi gjykatës lartë? Eshtë qeshtje, u a thashtë dhe njerë, eshtë qeshtje e hetuar 21 janari, eshtë qeshtje e gjukuar 21 janari, dhe gjukimin e saj e ka bërë Strasburgu, eshtë vendim perfekt, eshtë krim shtetror, eshtë krim shtetror, vetë veprimet e më pasme, do më thënë, që u konsideruan si gjoja, tëra ishim pregatitër, që u konsideruan si gjoja grusht shteti, që benë, do më thëmë për të përmbjusur qeverin e tjera, në fakt, grusht shteti, Berisali Berisha se e rëzoj shteti. Êshtë krim shtetror, po cilët eksponent, funksionant, lartë sa i kohë, mëtoni se... Pësë urdhërusi kërësor, i interesuari për të berë këto vrasje, personi që përfitoj nga këto vrasje, sepse e mbajti për shtetin dherin 2013, nuk e lëshoj, sepse duhet hapte, po të hapte kutit e votimit, edhe po të gjojsh zeri protestuzve, zeri votuzve shqiptar, dhe të shikojsh që rezultati kish brenda, do të beshin zjedhët për akoshme si që bënë në 96, që s'ju pranua atia dhunimi i votave që ju bënë. Pra, a i përfitoj, Sali Berisha është organizatori i 21 janarit, autori, do më thënë, që urdhëroi këto vrasje, për interesat politike dhe të mbajtjes pushtetit me mjete antiligjore të tia, qka u thash e realizoi, dhe ai duhet të pastaja edhe garda, kush zbatoi urdhrat e ti. Andrea Prendi i zbatoi urdhrat, ka vrarë, dhe ju besoni që Berisha kishte lidhje të drejtë për drejta me gardën? Pa tjetër. Pra komunikonte ai? Pa tjetër me komandantin e gardës, ai, komandanti gardës, o zonja Dafina, komandanti gardës u thirë të kësaliu dhe kur u fut të këzyra e saliut, ishte si që jamu, kam në një shenju në fytyr, kur doli qandej, doli me syrin kaqë. Edhe pasaj sa doli qandeja, i avaloja i, edhe vrau. Kjo është e vërteta. Edhe këtë të vërtet e din shqiptarët shumir, e di dhe garda shumir, po s'jam pyetur, ata, kush nga garda u pyet? Nuk ka akt më barbar, akt më çmenduror, se sa një kryeministër, të tërë gardistët që ishin që vranë atë dit, dhe ata që u pleksën në vrasin e 4 dëshmorve atje të bulevardit, të tërë gardistët për 72 orë i kam bajtur mbyllur në kryeministri. Aty u vinde buka, aty u vinde uj, aty u vinin në vetësete e kryeministris, dhe s'kishin drejt dilnin, drejt sa u përpunuan që qatë do thoshin, kur vinde problemi për gjukatën. Dhe mbjat bazë pastaja, edhe urdhërat e arrestit u hodhën poshtë, mbjat bazë u tha se gjoja u beri krye gru shteti, presidenti e krye prokuroria e gazetarët e edhe thikat me helme, terat o tjerat, edhe dheri sa e beri, do më thënë, e bastardoj dheri në atë shkallë, sa e nëzori vetë, që ishte e i organizatori vrasjeve, sepse e i me ato që tha vetë, doli vetë organizator, me ato që tha vetë edhe që ka thënë dhe më mrapa, dhe ju e tani ju vetë në televizionin tuaj kam parë, që qëfar ka dëshmuar Berisha vetë, dhe thotë, do vrisë edhe më shumë,
A i thot do vrisi edhe më shumë, ujku, thot popli, neve themi gjurma, gjurma, ko është gjurma. A i po e pranon vetin që tjilë, e ka bërë i të krimë dhe duhet përgjigjet. Avokat, po, ju falenderoj shumë që ishit në breaking, do të shohim e do të përcjellim edhe më pas vendimin e gjykatës së lartë, nëse do të ketë një rinisje sa ta kem, do vitu a them juve, sepse jam i thirur atë dit atje dhe do të ajap juve vendimin të pari. Ju presim atë. Ka vendimin do meret. Mirë, do të shkëm në një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking në Top News. Në të momente do të ndalemi tek zhvillimet kryesore politike. Kam kënaqësin të kem në studio sekretarin për publikun dhe media në Partinë Demokratike, Edvin Kulluri. Mirë se erdhët. Mirë gjeta. Dhe në lidhje të drejtë për drejtë do të na bashkohet gazetari eksperti për komunikimi Leonard Olli. Zoti Olli, faleminderit që pranuat ftesën. Mirë se erdhët. Gjatë ditës së sotme, sigurisht përveç zhvillimeve që kanë ardhur nga SPAK, gjykata e posaçme, është edhe njoftimi që nesër zoti Berisha do duhet të paraqitet në SPAK, në prokurorinë e posaçme, nëse do të shkojë gjithmonë do të jetë hera e parë. Teksa sot ka qarkulluar dhe një video, e ndjekim në këtë moment e videon, pra zoti Berisha është në arrest shtëpie, kujtojmë që nga data 30 dhjetor, për shkak se ai nuk respektoi detyrimin e paraqitjes, prokurori i posaçëm kërkoi edhe ndryshimin e masës së sigurisë. Ende nuk ka një akuzë zyrtare për zotin Berisha, por është i dyshuar si i përfshirë në aferën e kompleksit Partizani në lidhje edhe me përfitimin e mundshëm të dhëndrit të tij Amar Bërmaltezi. Mendoni se do të shkojë zoti Berisha? Po, po e shohim në fakt, është teksa lëviz në ambientet e taracës së pallatit të tij apo një verande. Do të paraqitet nesër në SPAK, si mendoni ju zoti Kulluri? Fakt kjo është çështje që na takon neve që merrem politikë, është debat për avokat, për prokuror, për jurist. Më rithemelimi i ka dhënë gjurin politik të gjithë këtij procesi. Jo, çështja e tyre. Dhe edhe në këto momente janë në protestën e tyre të radhës sepse nis çdo ditë përpara shtëpisë së Berisha që e kanë cilësuar edhe si rruga e shpresës. Unë kam dhënë konsideratën time për rrugicën, e kam thënë rrugica qore sepse është një lëviz politike që nuk çon askund. Nuk është as lëvizje politike, në fakt, ai është një takim për kujtimor që bëhet për ditë i pak mbështetësve që shkojnë fizikisht. Për atë që ka qenë zoti Berisha si drejtuesi i PD-s, dhe para shumë vitesh, por nuk ka ndonjë kuptim politik që po ndodh atje. Jemi të qartë. Kurse çështja juridike, zoti Berisha është çështje personale e tij me sistemin e drejtësisë. Nuk mendoj se implikon, po themi, opozitën atë masa që ne duhet shqetësojmë për ditë për të komentuar çështën e mas arrestit, shkoi apo nuk shkoi, këto janë më shumë ngjarje të kronikës se sa të politikës. Në thelb, problemi politik është tjetër gjë, është ndarja e të djathtës në dy kampe, po themi tre, fakt sepse janë edhe partitë e vogla aleate, edhe grupi i Bardhi 4 dhe perspektiva elektorale. Grupi i Bardhi duket se ka unifikuar ja, aksionin opozitar me rithemelimin. Ata zoti Berisha nuk e njohim këta partitë dhe ky është thelbi çështjes. Ne kemi thënë herë tjera që lëvizja e këtij grupi ose qëndrimi i këtij grupi janë jo koherente dhe jo të qarta. Mbiles edhe sot, ajo që ndodhi me rezolutën e Komisionit Evropian për çështjen e edhe funksionimit të parlamentit, nuk isha asgjë tjetër, vetëm po themi konfirmimin e qëndrimit që kemi mbajtur ne, që Komisioni i Reformës Zgjedhore jo vetëm duhet të zhbllokojë punën e tij, por mbi të gjitha duhet të përfaqësojë edhe interesat e gjithë palëve opozitare siç është në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Pra aty janë antarë edhe kryetar për ndalemi më pas, po edhe bashkëdrejtuesi sigurisht duhet të përfaqësojë të gjithë, jo një segment, një të pesën apo një të gjashtën e deputetëve të opozitës. Para punës atë. Por më lejoni ti marr një koment zoti Tolli në lidhje me atë çka po ndodh, protestat e vazhdueshme që vijojnë të përditshme në fakt përpara shtëpisë së zotit Berisha edhe raporti i këtij të fundit me institucionet e drejtësisë. Zoti Olli, çfarë impakti po jep në vlerësimin tuaj? Rrugica e shpresës e quan rithemelimi, rrugica e qorre e etiketoi zoti Kulluri. Ashtu, lejse, unë për njësish dhe të përpiqem të shmajdhe ta mënyra do të thoja letrare të çështjes, se cili ka dhe të interpretoj gjëra si do të doj, mua nuk intereson kjo pjesë se si është në mënyrë të tyre, mua e që më intereson më të për është kërë përgjësë në kërë shpritë shmëria e publikë,
Duket kemi një problem me audion, po pres një konfirmim nga regjia nëse do dëgjohemi më qartë me zotin Olli. Zoti Olli? Nuk e kemi. Atëherë, mund të trajtojmë dhe të ndalemi paksa tek çështja e shumë diskutuar e kohëve të fundit, Komisioni i Posaçëm, Komisioni Bipartizan për Reformën Zgjedhore. Gjithë përplasja është për bashk drejtimin, gjiknuri nga radhët e Partisë Socialiste, Libeja i përfaqëson Partinë Demokratike Zyrtare, por duket qartë që nuk përfaqëson opozitën në një komision të tillë. Sipas jush? Sipas meje, sa avokat ka, sa deputet ka opozita, zoti Kulluri? Nuk ka vetëm 10 që ka Partia Demokratike Zyrtare. Dafina, para punës këtë... 50 apo më shumë të tjerë janë kundër Ali Bejajt në atë pozicion. Nuk e caktoni ju, me gjithë respekt që kam. Nuk e përcaktoj unë, por këto janë informacione që kanë ardhur dhe deklarata nga Bardhi, Rithemelimi. Po, së mundëm. Atjetër. Atjetër, ju po thonë që nuk përfaqëson. Po çfarë përfaqëson zoti Ali Bej si pas jush? Përfaqëson Partinë Demokratike Zyrtare dhe jo të gjithë deputetët e opozitës. Pra, përfaqëson një të pesën ose një të gjashtën. Atjetër, tani e korrektuat dhe bëhet mirë. Që në këtë moment kështu ishte. Nuk përfaqëson opozitën në tërësi. Pra, kur thua nuk përfaqëson opozitën është një gjë. Kur thua jo të gjithë deputetët e opozitës është një gjë tjetër. Këtë diferencë doja të bëja. Sepse deputetët e tjerë kanë zgjedhur të largohen nga Partia Demokratike dhe bashkohen Rithemelimit. Ka një problem, ka një vendim të kuvendit Shqipërisë, që me anë të cilit të shkritur dhe Komisioni i Reformës Zgjedhore, si pas të cilit, Komisioni i Reformës Zgjedhore bashkëdrejtohet nga përfaqësuesi Partisë Socialiste dhe saj demokratike. Unë Partitë Demokratike tjetër, përveç saj zyrtare, nuk di. Pastaj, pretendimi i Zotit Berisha, se është ai Partia Demokratike, dhe deputetët që ndjekin, është çështje që i takon sistemit të drejtësisë, pasi çështja është në gjykatën e apelit për të marrë një vendim të formës për këtë çështje kemi sqaruar me mira herë dhe nuk besoj që nuk po diskutojmë për çështjen e logos edhe kush është kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare. Por bashk drejtuesi, bashk kryetari, a duhet të përfaqësoj opozitën aty apo vetëm 10 deputet, një të gjashtën e deputetëve të opozitës, zoti Kulluri? Pra pa u fshehur pas logos, ju si mendoni? Jo, unë smuçi, ju më shumë se Ali Bejs, tani nuk është çështja këtu. Kush fshihet mas, kush bën më shumë potere këtu, ka drejt në opozitarizmin, atë kjo nuk shkon dhe nuk impresionohet një fare nga zoti Berisha dhe nga ata që rrinë poshtë balkonit. Që të themi gjëra siç janë. Fare, asnjëri. Drejtuesit dhe përfaqësuesit e partive të vogla, të opozitës janë shprehur kundër Ali Bejajt. Pra i keni unison të shprehur kundër Ali Bejajt. Kujton, po preket një këtu se çamendat. Jo për të prekur, po këto, kjo është situata reale. Situata reale është që është një grup deputetësh, të cilët janë bashkuar Rithemelimit, janë 14 deputet. Ka një grup deputetësh që janë 12 që përfaqësojnë Partinë Demokratike. Ka një grup tjetër që qëndron mes, edhe ata bile se jo të gjithë kanë një zë publik. Nuk i kam dëgjuar gjithë të shprehen për të çështje. Një pjesë janë shprehur, një pjesë nuk janë shprehur. Ka një gard më të afërt zotit Bardhi që janë më agresivë në parlament, po keni vënë Darsula dhe 2-3 deputet tjerë. Pjesa tjetër fakt kanë ndërtuar heshtje, mund të përmend disa emra që rrinë në heshtje dhe nuk shprehen për të punë. Edhe zona tabaku, për shkak të ndër këta, është e papozicionuar akoma. Pra, as teja sa ndej. Ka mbajtur qendrimin e saj për një opozitë bashkuar. Janë disa deputet, pra nuk janë një blok 50 ca deputet, nuk është fare vërtet kjo. Ka 14 deputet të themelimit, po e them edhe një herë, 12 partizë zonatie zyrtare, një grup të zotit Bardhi të afërt që kanë një z për këtë çështje, janë shprehur siç mendoni ju, dhe një grup tjetër që nuk shprehet. Kështu që është më komplikuar se ka edhe aleatët që duan një zgjidhje të përbashkët. Po shikoni edhe rezolutën për federatën opozitare, e keni vënë re, besoj. Nuk thotë si të largohet zoti Ali Bej, po është një çështje në diskutim, gjë që ne nuk e kemi pranuar. Për sa kohë edhe aty ka tentativa që zoti Berisha, përfaqësuesi i tij, një parti tjetër që është Rithemelimi, parti të paregjistruar në gjykatë, s'është as parti në kuptimin ligjor të fjalës, të marrë drejtimin e komisionit. Sepse vendimi i Kuvendit të Shqipërisë përcakton Partinë Demokratike që ta ketë bashkëkryetarin e komisionit. Ne edhe po duam, vendimin e parlamentit nuk kemi pse e shkelim, se s'ka asnjë arsye. Së dyti, këta zotërin janë të përfaqësuar në parlament. Zoti Bylyk Bashi, antar i komisionit, ka qenë zona Duma që sot mos zëvendësohet aty. Të mos ndalemi tek antarësia. Sekond, mos antarësia. Do qëndrojmë tek përplasja sepse bashkëkryetari ka të drejtën e vetos edhe ndaj po bëhet edhe ndoshta kjo është rënaja e madhe. Duhet dini një gjë. Ata janë aty, mund të japin opinionin e tyre, siç mund të japin zoti Ali Bej, dhe në fund fundit reforma zgjedhore votohet në seancë plenare në kuvend, nuk miratohet në komision reformë zgjedhore. Pra, komisioni Partia Socialiste me votat e Partisë Demokratike Zyrtare mund ta kaloj atë. Është e qartë zoti Kulluri, çështje llogaritje matematikore e thjeshtë. Matematikore, jo. Partia Demokratike edhe një herë po tem përfaqësohet nga zoti Ali Bej. Partia Demokratike tjetër nuk ka. Ata të bindes të bëjnë një parti politike, se unë e di, nuk e di në emër të kujt vinin.
të 7 metrosh, kanë një parti politike ta? Nuk kanë, ata një grup deputetës që diku bjen dakord, diku s'bjen dakord në varsit qështjeve. Pra, ca e njojnë Zoti Berisha për kryetarë partije, këta tjerë nuk e njojnë fare. Zoti Berisha thot partija jam unë, ata këtë punë, Zoti Bardi, Zoti Berisha, tjerë du të zhjim një tjetër njërë, që përfajson Zoti Berisha? Zoti Bardi thot që Zoti Basha nuk është kryetarë për dësë. Bileze, Zoti Bardi ka marrë akoma disa simptoma, Zoti Berisha që është mbi gjykata dhe Zoti Bardi. Këtu puna dalin disa njerës janë mbi gjykatën kushtetuese, mbi gjykatën e lartë, mbi gjykatën e apelit, nuk e di ku e majtë kurajo. Po devijoni tek rithemelimi, tek grupimet, por ne po diskutojmë që ky komision ka majorancën nga njëra anë dhe opozitën nga tjetër. Dhe opozita do duhet të përfaqësohet me një bashkëqytetar që e zgjedhin të gjithë, që janë të gjithë dakord. Pse nuk zhvilloni një takim me të gjithë deputetët e opozitës dhe aty të vendoset cili do të jetë përfaqësuesi? Edhe një herë, prapë pse nuk kish mangni këto? Dhe shjeni pas logo, se Partia Demokratike Zyrtare ka të drejta. Prapë sa po bët një gabim me dashur zonjë, thatë të gjithë, jo të gjithë. Deputetët e opozitës prapë. Jo të gjithë, mëse të tatë kujtë janë, qeverisë. Jeni pakic pra, Zoti Kulluri. Pakica zjedhë bashkë drejtuesin apo shumica e zjedhë. Dafina po të bëj një pyetje, më thetë të gjithë, kush janë të gjithë? Janë ata, është një palë tjetër, nuk ka të gjithë tu. Nuk e tim duke se i qartë janë. Unë di që Partia Demokratike është në opozit, nuk është në qeveri. Që se ju e dini, që ne pas kemi në qeveri, në e thonjë të ditë me ne, të ditë unë, se të shqipë mandë të prejtë dyhe pa drejtë. Në që se unë e më qeveri, më thonjë të ditë unë, ose që se në ka të saktuar, a, nëse ne në ka emruar, sa Libri isha në qeveri, kjo nuk ka asë një vlerë, asë ligjore, nuk ka asë funqinë e dekretit presidentit. Por bashkëkryetarja do duhet të kishte konsensusin e pjesës në të madhe të deputetve të opozitës. Nuk ka konsensus, përsa ko sa Libri isha thot, për dheja jam unë, pikë. Dhe kjo është qartë, ne e qëndim në kemi shumë qartë. Zoti Berisha nuk është për pjesë e PD-s. Nëse përfajson një entitet tjetër partijak, në e thotë, ta themelojat parti, dhe të ulemi si palë për të diskutuar. Por, bashkëkryetari komisioni në vendimin e kuvendit, është i PD-s. Pasaj, nëse Zoti Rama, merë kurajon në majorancë, në thotë që nuk është kjo PD-ja, por Sali Berisha, kështë problemi Zoti Rama, bashkë me Zoti Nikola, ta marrin përsi për të punë, ta bëjnë me rezulton që nuk është kështu. Sepse, ju e dini shumë mirë, që thelbi krizës në Partinë Demokratike dhe në opozitë është problemi i çështjes non grata të Zotit Berisha, për cilën PD-ja është shprehur qartë edhe përmes kryetarit të partisë me përshtimin e grupit parlamentar dhe me rezolutën që ka shkruar Zoti Bardhi në 18 dhjetor 2021, që tani e ka grisur rezolutën e vet edhe e ka gëlltitur. Ky është thelbi i problemit. Zoti Olli, jeni rikthyer, shpresoj t'u dëgjojmë më qartë në këtë moment. Në lidhje me debatin që po bëhet për bashkëkryetarin e komisionit të reformës së zgjedhore. Besohet dhe gjuat argumentin e Zotit Kulluri, teksa nga nga tjetër, theksohet vazhdimisht që përfajson vetëm Partinë Demokratike Zyrtare Ali Bejaj, sepse të tjerët, grupimet e tjera si të quhen rithemelimi, mbështetësit e Bardhit edhe me krye këto të fundit dhe deklaratat e njëpasnjëshme, por edhe përfajsues të partive të vogla, kanë kërkuar që të mos jetë Ali Bejaj. Ju si mendoni, është ai përfajsuesi i duhur në këtë komision për opozitën? Unë nuk do të ndalesh atë emrat e përveçëm, se nuk ka rëndësi emrat e përveçëm, mund të ndrohet Zoti Ali Bejaj, të vi Zoti, nuk e di, të vi Zoti Bardhi, pa të sa ikëm Zoti Bardhi dhe bjen Zoti Pyllit Bashri, nuk është çështje emrash, çështja është telbi, është ajo ndarja, që Zoti Kulluri përpiqet të thotë që ka vetëm një parti demokratike, pjesa tjetër nuk di se çfarë janë, thotë që deputetët e Zotit Bardhi nuk e njohin Zotin Berisha për drejtues të partisë tjetër ose të rithemelimit ose të PD si të duash të quajnë, por në të njëjtën kohë ai grupim deputetësh që janë diku rreth 20, nëse nuk gabojmë, nuk njohin as Zotin Basha për kryetar të PD-s. Pra, në thekë ne kemi arritur ku palët aty që përfaqësojnë opozitën, pra këta deputetë që janë përfaqësues të opozitës që kanë dalë nga PD-ja e 2021-shit, janë katër grupime të cilët nuk njohin njëri tjetrin. Dhe ky është problem që është ajo që ne ndyshe quajmë problemi de facto. Nëse do të referoheshin problemi de jure, të paktën më aq sa e kanë ndjekur në çështjen, kam përshtypjen që çështja është kryer edhe një herë për gjykim nga gjykata e lartë. Çka do të thotë që ende nuk ka marrë drejtim, do të thoja pronësia juridike në thonjza e siglës dhe vullës e partisë demokratike. Pavarësisht nga momentin në të cilin flasim, se mbi bazën e vendimit të shkallës parë kujt i takonte, pasaj vendimi apelit, pasaj rikëthimi që është e njësot. Nëse ne do të ngatrohemi dhe do të thiremi të kjo se kush e përfajson dhe jure, apo kush janë ata që mund të ishën dhe duhet të ishën, unë besoj se do të kemi
një gjykim jo shumë të qartë dhe të thellë të këtij problemi. Problemi është mosnjohja e njëri tjetrit. Pra, me sa duket, të dy palët kanë humbur legitimitet. Nuk mund të themi ne që një grupim i cili pavarësisht se mund të ketë formalisht, sikundër e thash, de jure, gjaketën e Partisë Demokratike, i cili është minorancë brenda përfaqësuesve të deputetëve të opozitës në parlament, janë ata të cilët mund të vënë theksin ose mund të vënë drejtimin se si do të ketë mbarvajtje. Pra, tu kemi një moment i cili është, do të thoja, sa oportun për të gjetur gjuhën e komunikimit, por aq edhe moment ndarës për fundimtar i cili do të vëjoj pasaj në copëzimin e mtejshëm të gjitha fraksioneve, interesave, apo ambicieve personale që mund të ketë çdo deputet i cili ka dalë nga Partia Demokratike dhe tashmë nuk e di as vetë se kë përfaqëson. Kështu që unë do thoja që palët duhet të kenë gjithnjë vetëm një deviz. Për te mënyrës së përplasjes në publik mund të jenë për interesa qoftë personale apo qoftë të karakterit, do thoja mediatik, duhet të fillojnë dhe të kenë një gjuhë përbashkët sa i takon në mënyrë se si do organizojnë dhe do të vijojnë punën deri në 2025. Në fund fundit, opinioni publik është i prirur dhe ka pritshmërinë që nga ky grupim që është opozit të dalë një produkt i caktuar. Nëse palët do të vijojnë, do të grinden si punat i çiftit që kanë bërë divorcin dhe kujt i takojnë mobiljet, apo kujt i takojnë qenia, apo kujt i takojnë makina, kam përshtypjen që do të jemi edhe një situatë shumë më të rëndë se kjo që jemi në këtë moment, duke i dhënë majorancës të gjitha hapësirat e nevojshme për të ushtruar çfarë do lloj, do të thoja, vendimarrje, as madje me trysni, madje në mënyrën më të lehtë të mundshme nga kjo, siç e kemi parë edhe deri më sot. Zoti Kolluri, çfarë do të prodhoi ky komision? Majoranca dhe Partia Demokratike Zyrtare, sepse pjesa tjetër, siç është bërë me dije deri tani, nuk do të marrë pjesë në kushte të tilla. Spari, lidhëm me atë që tha Zoti Holli, teorikisht të gjithë bien dakord që opozita duhet bashkohet. Praktikisht nuk ka një formulë. Kështu që nëse do bëja dhe unë pak, po themi, kështu babaxhanin politik, do thoshë duhet bashkohemi patjetër, do gjejmë zgjidhje. Fakti është kur nuk ka rënë kushti ndarjes, nuk mund të ketë bashkim. Pra, kushti ndarjes për ne ka qenë vetëm prezenca e Zotit Berisha, një në grupin parlamentar dhe me të gjitha aq më tepër si kryetar. Ta marroj Nardi se nuk ndërhyra, se nuk të ndërhyra Nardi, se nuk të dëgjoj, nuk e dëgjoj. Po sill në vëmendje që nuk është vetëm Zoti Berisha, por është edhe Basha për një pjesë të rithemelimit. Po pra, kërkesë largimi Bashës. Po pra, po, dakord. Themi drejtën, nuk e di kur e kanë kërkuar ta, po pra, e kanë përthirrje vazhdimisht të hapur për bashkim, por pa Zotin Basha. Po, dhe pa Ali Bejain në kohët e fundit. Po pra, rregull, atëherë të kthehet Zoti Berisha. Atëherë ka një opsion tjetër përveç këtij që është sot. Zoti Berisha të marrë drejtinë e Partisë Demokratike si person non grata në këtë kurs përplasje me SBA dhe pastaj besoj edhe Zoti Holli mund të bashkohet një aksioni opozitar. Se interesi publik i opozitës do duhet të mbetet pas dy emrave të përveçëm Berisha dhe Basha. Jo, sepse kjo është gjendja sot. Pra, diskutojmë për komisionin e reformës zgjedhore. Një reformë shumë e rëndësishme, më e rëndësishme pas asaj në drejtësi. E para punës së jetë duhet të themi një gjë. Ky grupimi tjetër që nuk njeh Zotin Ali Bej, mendojnë se reformë zgjedhore do të thotë çohet Ali Bej aty e tulet Bylyk Bashi. Unë mendoj që kjo nuk jep asnjë kontribut në përmirësimin e sistemit zgjedhor. Mund të jetë Bylyk Bashi, mund të jetë një tjetër, por që të marrë mbështetjen e shumicës, Zoti Kulluri. Shumicës së deputetëve të opozitës. Deri më sot i vetmi opinion që ata kanë se si duhet të jetë sistemi zgjedhor në zgjedhje të ardhshme është vetëm tulet Bylyk Bashi në karrige. Nuk kam dëgjuar asnjë opinion tjetër as për listat hapura, as të mbyllura. Kanë një paketë propozimesh ka bërë me dije Zoti Bardhi, por do t'i shtrojnë në momentin që do të kryojnë kushtet që tjetë funksional si të duhet edhe komisioni. Pra, kur t'i ke Ali Bej dhe Berisha t'olli i Bylyk Bashin, atë edhe Gaz Bardhi në shpajlosi këtë projektin e ti gjigandë elektoral. Tani t'i lëmë shakat, kanë një vit që nuk tonë asë i fjallë për të punë, nuk kanë asë një ide, dhe dyta e kanë mundësin të ullin aty. Pra, në qo se këtu, problemi është fiksimi psikologjik i Zotit Berisha, sa i është PD-ja dhe a i cakton kryetarin Komisionit të Reformës Zgjedhore, a i cakton kryesin, a i cakton këshirin kombëtar, a i cakton kandidatën për deputet, po themi dhe njëherë që po ç'bëhet kjo lloj mënyre funksionimi. Duhet kemi të qartë një gjë. Ne kemi bërë propozime konkrete që janë katër, dhe ju e dini shumë mirë. Kryesori është listat e hapura. E dyti është vota e barabartë, pra Shqipëria e zonës zgjedhore për barazinë e votës. E treta është vota e migrantëve dhe këto janë katër, tre nga katër propozimet themelore
të komisionit me pikpamjen tonë në Komisionin e Reformës Zgjedhore që kemi paraqitur dhe majorancës. Dhe kemi një pikpamje për të zhbërë, po themi, gabimit e mëdha të vitit 2008, edhe me ndryshimin e kushtetuese, kur vazhdon pastaj debati për çështjen e presidentit zgjedhur nga populli dhe kompetenca më substanciale se çka sot, që është kryer faktin figurë formale kryeshtetit, dhe ndryshimin e disa të hapura, disa të mbyllura, disa të hapura për t'i kthyer qytetarëve legitimitetin e tyre në parlament, pra suverenitetin e votës. Këta kanë problemin, kush do ulet ajo karrige, ne themi, kush do t'i uli deputetin atë karrige? Do t'i ulin qytetarët apo t'i ulin kryetarët e partive? Unë besoj që propozimi zotit Basha, që në mënyrë vullnetare, përmes këtij propozimi, ka hequr dorë nga autoriteti absolut që jep kodi aktual për ta deleguar të qytetarët, është një gjë që duhet përshëndetur. E dyta, emigrantët dhe ose diaspora që themi ne, janë shteta si kanë të drejta qytetarët dhe politikët një të adresi ata që banojnë sotu, rezidentët Shqipërinë. Unë besoj dhe kjo është gjë e rëndësishme. Nuk kam gjuar asë i propozim për të qështje nga zoti Bari, bides për kundë dhe si. Disa parti të vogla, dhe në i përfajsu se dhe i rithemelim, dhe zoti Bari kanë rëndë akord që votat të vinë Shqipëri me postën që drejton e Tirana, postën shqiptare. Që është një lapsus dhe një gap shumë e rëndë, nuk e di se ku e gjen kurajon, kanë kaq shumë besim te zoti Rama, ndërkohë që thon ka vjedhur, ka bërë këtë, ka bërë atë me zgjedhjet. Pra, këtu ka dhe një inkoherencë edhe morale dhe politike. Këta mund të vinë në komision të bëjnë propozimet e tyre, do nuk e shoh ku është problemi këtu. Çfarë problemi ka? Sepse po ta them në një herë, nuk miratohet reforma në komision. Reforma në fund votohet nga parlamenti. Ata e dinë shumë mirë këtë punë, por gjithë problemi është që kamuflojnë dëshirën e zotit Berisha obsesionale për të vendosur ai se ç'a do bëhet me opozitën. Nga ana tjetër, çfarë problemi ka opozitën? Zoti Kulluri që të përcaktohet një bashk drejtues i këtij komisioni nga radhat e opozitës që ta vendosë shumica e opozitës. Bashkë kanë propozuar Ali Behen atko. Po pse mos ajo që ndron në Gazmet Bardhi mendje do ndryshohet kryetari i komisionit të fondit zgjedhor? Gazmet Bardhi keni dhe të tjerë ku? Ah, dhe Koreshin, fal. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe vijojmë pas pak. Jemi këtu në studio, un kam Edvin Kullurin, sekretar për publikun dhe media në Partinë Demokratike në studio, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin dhe ekspertin për komunikimin Leonard Olli. Po diskutonim në fakt për një nga çështjet më të debatuara të kohëve të fundit, që është Komisioni i Reformës Zgjedhore, mbi të gjitha përbërja, por edhe bashkëdrejtimi nga radhët e opozitës, sepse nga majoranca është i përcaktuar tash me gjiknuri. Zoti Olli, çfarë prisni ju nga ky komision? Në radhë parë unë do doja të ndalë në rëndësit të kajo që tha zoti Kulluri, të këtë pjesa e koherencës politike, të pjesa e moralit politik, të këtë pjesa do të thoja që se kush janë pritshmëri dhe se drejt ku duhet shkojnë. Nëse ja u kërkojnë këtë tjerëve, duhet të respektojnë dhe nga vetja, unë nuk kam shprehur në njërë, do më thënë që zoti Berisha është ai që do të kështjen për dë në pushtet, paktën, unë jo, në këtë periudhë, zoti Kulluri madje ka qenë shumë aktiv me rithemelimin, në fillimet e veta. Çka kam bërë fal se më keni qenë aktiv tek rithemelimi në fillime. Jo, kam folur në kuvend, s'kam bërë asgjë tjetër. Ta lutem atë vazhdoj. Jo, mos i tregosh sipas shefit ngjarjet. Prandaj po them. Mund ta kundërshtoni më pas. Për personin tim mos u gjë. Mund ta përgjigjeshtroni ta kundërshtoni më pas. S'kam caktuar autobiografi. Ka qenë nga kritikët më të mëdhenj të zotit Pasha. Po. Ma një dhe quaj për një shofer pa patentë të cilit nuk mund të besohet asje. Unë nuk e di se qëfar kanë dërmjetësuar në këtë kohë dhe është aftësuar, zotin Basha, për të marë kritimin autobuzit për dës, por se cili ka të drejtë në ndryshoj bindje dhe mendime, por nuk mund të ndryshoj vetë, zotin Kulluri, sënë dhe Freba, nuk mund të ndryshoj bindje dhe ti dhe të mos pranon që tjere ndryshojnë bindje apo të mos kemë qëndrime të ndryshme. Ajo që ju shtroni me të drejtë është çështje që Komisioni i Reformës Zgjedhore nuk mund të lijoj me konceptin ne kemi vullën, ne kemi dhe drejtën. Të tjere të vinë, të jenë aty. Unë e thash edhe pak më herët, nëse nuk do të ketë një dialog leak midis deputetëve që kanë dalë nga Partia Demokratike, që janë deklaruar që janë opozitë me këtë majorancë, unë nuk besoj se do të ketë sens çfarë bëj ndryshimi. Sa do që të kejtë përpjekje nga palët, qoftë për ta penguar, qoftë për të thëmë që është e i komisioni vlefshëm vetëm nëse kanë drejtimin unë, që sigurisht asë dhe me këtë version nuk janë dakord, sepse s'mund të jenë dakord, palët janë aty, dhe nëse nuk do të dinë të gjenë gjurë,
Kjo do t'jetë problemi kryre, por vetëm një gjë është e sigur, që në zgjedhjet e 2025-s, do kemi një majorancë me 100-110 deputet, dhe qatë mjëllën pasaj do shkojnë të kjo opozita e famshme, që hajtë brënda vetë vetës, që fshirë mrapa konceptit të non gratës si një opcion një cili na jep neve vetëm një shansë në kohë për të fjellë të djathë në pushtet apo partita opozitës në pushtet. Nuk besoj që është kjo, dhe do t'jetë kjo gjua me të cilët palët do të duan ose do të mundin të shetsin për para për të mbyllur dhe këtë vit deri në zgjedhjet e 2025. Si mund të ka përsehej ky ngërç dhe kjo përplasje, zoti Olli? Atëre, unë e kam thënë, në çfarë do lloj momenti, pavarësi se lufta brenda llojit është shumë më e ashpër dhe shumë më e vështirë se lufta me kundërshtarin politik, nëse nuk do të shtrihen dhe nuk do të funksionojnë ato kanalet e komunikimit, pavarësisht e thash retorikës politike që mund të zhvillohet në aspektin publik, do të jetë shumë e vështirë. Tani, se si do të arrijet këtë nuk do t'ja u thoja unë, sepse nuk jam unë pjesë integrale e këtij problemi. Nëse do të isha, mund të kisha gjetur, sepse kjo është çështje edhe e dialogimit ose e diskutimit të mes palëve. Nëse mendojnë që nuk kam asnjë pikë kontakti, atëherë le të ndjekin se cili rrugtimin e vet politik dhe shumë shpejt, jo më pothuajse në kuadrin e një viti, do të gjykohen pasaj nga vet votuesit e djathtë në përgjithësi dhe më tej nga gjithë votuesit shqiptar. Zëvori? Atëherë, s'pari të qaroj dy elemente, unë shumë personalisht me njëri, thjesht tashë duhet të japim zgjidhje konkrete, jo kështu teorikisht. Se teorikisht gjithë ndihmë duhet bashkuohet opozita dhe nuk është Partia Demokratike kundër bashkimit. S'pari mos kam qenë pjesë e themelimit Nardi, kam mbështetur vullnetin e demokratëve për gjetur një zgjidhje për krizën dhe kam qenë dakord për shkarkimin e Lulzim Bashës 1 dhe për reformimin e Partisë Demokratike, qëllim që zoti Berisha e përgjigjështroi dhe keq përdori angazhimin e tij për demokratizimin e partisë. I shkeli me këmbë të gjitha parimet për cilat u angazhua në foltore, dhe Sali Berisha që ka tradhtuar parimet e tij jo unë aty qëndroj prapë të tinda ide. E dyta, nuk kam bërë në pazar në ardhje, si s'ke qatë, dhe ta marojmë, së dëryrë, muankove mos dëryrë, tani mos dëryti, së dyti. Nuk kam bërë në pazar, si s'kam qatë pazar i bëjë, se Partia Demokratike sot nuk ka qatë japin e gjë, asë zoti Berisha s'ka qatë japin e gjë, temi drejtën, ku e në opozit, je vetëm për të munduar dhe për të mbajtur barë, unë se kam dhe për e të barë. Përështë ta, ajo që tha zoti Olli konsiston të ndryshimi që ndrimi tuaj kresisht në raport me zotin Basha. Nuk të seroj, zdo një që më delë studi zdo herë, e kam të në qartë, që ftesa që më ka ardhur, si ku në shtaj zotit Basha, është i ftesi që unë kam vlerësuar si reflektim. Një dyta, kemi në dakord për disa qështje, ja për të themë që kemi negociuar, për qështje në disa etapura, për një reformë kushtetuese për të zhbërë këtë marrëzi të Republikës Kryeministrore sotshme, që është projektuar në 2008, jo nga unë, por nga zoti Berisha e zoti Rama, kemi në dakord që do luftojmë për disa qështje, pari morë, si që dhe qështja pronës, dhe disa gjëra që unë kam gritur në vite dhe për modernizimin e të djathtës, edhe nga pipami ideologike, edhe nga pipamja funksionale. Dhe besoj që listat e hapura janë një shansë shumë mirë edhe për zotin Olli dhe për shumë demokratë të tjerë të djathtë, që të vinë të provojnë vete në zgjedhjet e ardhshme. Unë këtë sfidë e kam marrë përsipër, ta bëj, dhe besoj të ta marrë përsipër nëse do më jepet mundësia mbas një viti gjysëm, do tregojmë pastaj kush votohet, si votohet dhe pse votohet. Dhe qëndrimet e mia dhe qëndrimet e Gazbardit, që ka grisur dhe një herë, ka grisur dhe një herë rezolutën që ka shkruar vetë. Pra, në qoftë se unë kthehem sot në PD, që e them publikun, jo për Nardin, kthehem sepse ky zotëria më ka ftuar për atë që jam për kritikën e tij. Dhe ju e dini që para një muaji, jo më larg, ka mbajtur qendrim kritik edhe për vendimet e partisë ku jam sot. Po, e kemi përcjellë. Për mos shkuarje në parlament për të votuar 100 mandatit, siç kam qenë kritik dhe nuk jam dakord edhe me gjëra tjera publike, siç janë çështja e mandateve apo e shpirtit. Po, është i besueshëm sot për ju zoti Basha, sepse zoti Olli solli në vëmendje që dikur e keni etiketuar si një shofer pa patent që nuk i besohet. Është sot i besueshëm për ju? Edhe një herë për këtë po them. Para punës nuk kam tërhequr asgjë nga ajo. Ai niftuar si kundërshtar, e vlerësuat këtë. U afruat për ta çuar përpara Partinë Demokratike, po e ka fituar Basha besimin tuaj në këtë moment, sepse më parë nuk e kishte? Të bëj një pyetje unë ty. Kur Sali Berisha kthente, i bënte ftesë atyre që ishte sakatuar fizikisht në 28 maj, mos përmend emra se janë miq për bashkët, ishte i besueshëm vitin 2005?
Apo vetëm doktori ishi besueshëm? Unë jam nga jashtë, si për doktorin, si për zotin Basha. S'kam për jetim. Ju e keni për jetim personal, një si personale. Pra, duhet të themi një gjë. Të themi një gjë. Onati, nuk të ndërhyre, pa të shilet më betë. Se me që deshe të bëje më betë kotë. Tani, unë i kam kërkuar. A kam mos të mos më zhurë. Onati, të lash të mbaroje. Më lërë mua të mbaroje. Më lërë të mbaroje. Ta mbaroj unë. A ta mbaroj unë. Ata më është, dhe se ta njësje, po për thujet i ju mua, zonë në tu, e kësha unë fjallën. Ate, ta më rëve. Zodhi Olli, po, në mënyrë të përmplejëdur, duke qënë së është në lidhje jashtë studios e kamë të përshqirë komunikimin. Ta më rëve logikën, me bërëj pyte. Apo pyetën që më bën mua ta respektoj njëri tjetrin. Okej, zoti Kulluri, mund të vazhdoni. Do përgjigjem unë për veten. Zoti Olli përgjigjet për veten e tij. Pra, dhe një herë, po të them që e kam mbështetur themelin patjetër. Kam mbështetur foltoren. Dhe kam mbështetur jo themelimin se unë kam folur deri në kuvend, dhe mbrapa kam bërë thirrje zotit Berisha dhe mos bëjnë zgjedhje një ashtu parti. Kam dalë me Ipsen Elezin në konferencë shtypi, të ndalojnë marrëzinë e përçarjes së mëtejshme të partisë. I keni në kronikat tuaja, keni në YouTube, keni të hapur. Nuk dëgjuan. U thash të bëni dhe garë. Shpalla dhe kandidaturën për kandidat për kryetar partie. Çfarë bëri Sali Berisha? La 13 ditë kohë, pa listë antarësie, pa garë, pa debat, pa asgjë. Më keq se ndodhi 2023, 2017. Tani, po themi një gjë, në kushtet e reja që jemi, që kemi dy palë, kur ftohesh për atë që je, si kundështar, duhet ta vlerësosh ftesën. Se për ndryshe i bie që unë të kem gjëra personale, unë nuk e kam personale politikën. E kam si akt publik se nuk është ndryshe politika. E dyta, kemi rënë dakord për një agjendë, që është reflektim, po them, që nga listat e hapura, ndryshimin kushtetuese, çështja pronave, po them, çështja e shikimit të historisë, çështja e sigurisë kombëtare, gjëra që ne do t'i shpalosim në programin elektoral. Sepse ka një problem. Nuk barazohen dy akte që janë të ndryshme nga njëra tjetra. Nëse Zoti Berisha do ishte tërhequr, po themi, nga partia, më mos u mërzit, me durim, kemi kohë, edhe 10 minuta. Nëse Zoti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do tërhiqnin vendimin për nongratën e Berishës, po atëherë ne do uleshim. Por, këtu nuk ka ndryshuar qëndrim Shtetet e Bashkuara. Ka ndryshuar Zoti Bardhi qëndrim për çështjen e nongratës. Dhe për këtë duhet marr disa herë. Dhe për këtë duhet marr prisin e tij. Po, zoti Olli, e di që për shkak të agjendës do duhet të shkëputeni. Besoj keni një koment të fundit. Jo, vetëm diçka do të thoja. Unë bie plotësisht dakord me ato që u thanë në raport me mënyrën se si u ndërtua dhe se si vijoi puna në rithemelim apo në foltore apo si duam të quaj. Por të njëjtat problematika në mbarvajtjen e demokracisë së brendshme përfaqëson edhe zotin Pasha, pra madje është të thoja edhe shumë më problematik në sa i takon demokracisë së brendshme. U doroq, pasaj u rikthye, pasaj u bë një proces i dhorë që dhe aty nuk merresh vesh kur erdhën listat si erdhën listat. Pra duhet të them që nga pikpamja e formës dhe funksionimit, nuk është se zotin Pasha ka ofruar diçka më të mirë dhe themi që ore dakord ty ka dhënë. Unë nuk kam problem pëse i bëri ftesën zotit Kullurit dhe nuk kam problem pëse zotit Kulluri shkoj. Jemi shoqëri e lirë, jemi një vend demokratik të paktë në zgjedhjet tona, se me anët e tjera është pa diskutim le shumë për dëshiruar, por nuk mund pranoj dhe nuk mund t'jem të thoja goj kyqu në raport me faktin që në Partinë Demokratike le ta quajmë të vulës o zyrtare si të duash, ka ndonjë çështje demokracisë së brendshme më të mirë se të rithemelimi. Përkundrazi, situata është një njeri dorëhequr, i thën që do iki përfundimisht, i rikthehet, është sikur ta trajtoj si pronën e vetat parti. Ky është problemi im. Edhe unë i nderuar zoti Kulluri nuk kam patur gjë personale me asnjë, madje kemi qenë në shumë betejë bash pikërisht për këtë arsye, për demokratizimin e partisë. Nuk mund të sjell një demokratizim të jetës publike si kundër thoni ju, që sigurisht janë gjëra për të përshëndetur dhe për të përgëzuar, sepse i kemi thënë vite e vite më para, një formacion politik i cili nuk e respekton dhe nuk ka frymën e demokracisë. Listat e hapura, Nardi, janë një përpjekje për të demokratizuar partinë? Sjelljet në parti i nderuar, si do të bëni sjelljet parti që aty fillon haja dhe zhëja? Kush janë rregullat, kush janë parimet e punës se do ringrihet një parti demokratike që mund të ofrojë listat e hapura më pas? Ju thoni presidenti nga populli, po sigurisht do të ishte shumë më mirë, por nuk do të kemi kur president nga populli nëse nuk do të kemi depolitizim të zgjedhjeve. Ju e dini shumë mirë, sepse një president, pra listat e hapura nuk bëjnë asgjë nëse do të jetë procesi zgjedhor, do të jetë monopoli partive politike. Thjesht do ndrojë kualitetin e administratës zgjedhore. Dhe e pala tjetër.
Pra këto janë probleme. I kemi zënë këto gjëra na atje. Cilat fillojnë nga demokratizimi i subjektit politik. Që ke dakord me qendrimet tona? Po, filloi. Lista e hapura kanë kërkuar që në 2016 në nderuar, s'ka si të mos jemi dakord me gjërat që i kanë bërë vetë. Prandaj ky është gjithë problemi. Zoti Olli, shumë kënaqësi t'ju kishim në këtë komunikim. Faleminderit. Kalojmë në një zhvillim tjetër, gjatë ditës së sotme, siç ishte edhe paralajmëruar nga zoti Basha, Partia Demokratike Zyrtare është drejtuar me një amendament të majorancës në lidhje me ndihmën ushtarake që mund t'i jepet Kosovës e propozuar nga Partia Demokratike prej 50 milion eurosh. Pse në këtë moment? Patjetër, besoj që ky është një propozim shumë i rëndësishëm, unë thashë më parë, një nga çështjet që kemi diskutuar sot në Basha, para se të them, është për të rikthyer fuqishëm vëmendjen në mënyrën e durë tek çështja e sigurisë kombëtare. Zemra e problemit sigurisë kombëtare të Republikës së Shqipërisë është çështja e Kosovës. Dhe ne e dimë shumë mirë të gjithë. Ju keni informacione se ka një situatë të agravuar në drejtim të sigurisë që vjen pikërisht tani ky propozim? Unë nga ju si media jam informuar më shumë. Që nuk bëhet mua kjo pyetje, unë nga media jam informuar si çdo qytetar tjetër dhe faktet janë publike që ka një situatë të agravuar në Ballkan. Ka një situatë agravuar në nivel global për të paktën që nga viti 2014, që kur filluan tentativat e para për shkëputjen e rajoneve autonome ukrainase, pra me shumicë ruse nga Ukraina, ndër gjë që po themi u shpalos para 2 vjetësh me nisjen e konfliktit civil. Tani në shkurt bëhen 2 vite nga fillimi i luftës në Ukrainë. Kemi situatë tensionuar dhe në Ballkan, kur element të caktuar politik në Bosnjë dhe në Kosovë kanë tentuar të krijojnë destabilitet. Kemi një Serbi e cila po rritë kapacitet ushtarake jo për të shërbyer paqes, dhe sidomos kapacitetet ofensive. Dhe kështu që ne mendojmë që meqense Kosova është pika takimit, po themi, interesave tona të ndryshme në rajon, shqiptare dhe atyre dhe elemente radikal brenda Serbisë, jo gjithë, po themi, faktori politik në Serbi është radikal, apo dhe në Bosnjë, po ata elementë që janë radikal që duan të ftifryjnë, po themi, konfliktualitetit, dhe këtë e tregojnë dhe ngjarje në Bansk, apo e harruat, jo më shumë se 4 muaj parë, tregojnë që ka nevojë që Shqipëria, dhe ka qenë mendim shumë pozitiv, të japë një kontribut financiar që mund përkthehet në kapacitete më të mëdha, po themi ushtarake, të Republikës Kosovës, që ka një forcë të re, të krijuar prej pak vitesh, me një traditë jo shumë të gjatë, që me gjithë asistencën e faktorit ndërkombëtar dhe NATO-s së bashkuara, patjetër edhe nga Shqipëria do ta mirëpriste një ndihmë financiare që do shndërrojë pasaj në ndihmë të rritjes së kapaciteteve ushtarake. Unë besoj që një parti e djathtë ka për detyrë të mbrojë interesin kombëtar dhe ka për detyrë të jetë një parti patriotike, jo nacionaliste. Pozicioni jonë dhe propozimi jonë është patriotik, jo nacionalist për të fryrë konfliktit, por është për të rritur kapacitetet mbrojtëse të Republikës Kosovës dhe ju e dini që të gjitha institucionet e sigurisë, duke filluar që nga NATO dhe tjera, kanë shfaqur shqetësim për, po themi, ngacmime nacionaliste që kanë ardhur nga Bosnia apo dhe nga Serbia përkundër Bosnjës-Hercegovinës dhe Kosovës, janë dhe dy pikat e nxehta të mundshme të konfliktit në rajonin tonë të Ballkanit Perëndimor. Çfarë qëndrimi do të mbajë majoranca, si mendoni? Unë mendoj që majoranca duhet të jetë dakord, nuk ka pse mos. Ne jemi një vend me kapacitete më të mëdha dhe buxhetore dhe financiare. Jemi vendi amn në kuptim, pra Shqipëria është pika orientimit për gjithë shqiptarin kudo që jeton në rajon. Tirana zyrtare, Tirana është, po themi, qendra nga i kanë syt, po themi, shqiptarë dhe në Kosovë, dhe në Malzi, dhe në Migjia dhe Maqedoni, së dyti. Kështu që besoj që Tirana zyrtare duhet të reagojë pozitivisht. Kapacitetet sot janë, buxheti i shtetit sot nuk vuan për 50 milion euro, jemi vitin 2023, ju e patë dhe buxhetin e miratuar në 90 dhjetor, në buxhetin e miratuar për 4 minuta falje dhe rithemelimit, që buxheti shqiptar sot është shumë i madh se vite përpara. Kjo nuk do të thotë që ne duhet ndalojmë edhe programet tona të rritjes kapacitetit ushtarake. Unë kam qenë kritik me kryeministrin edhe kur e kam pasur përballë në një studio tjetër në debat, që Shqipëria duhet të arrisë buxhetimin e mbrojtjes edhe për vete dhe ndërkohë nëse kemi mundësinë të rrisë të ndihmojmë dhe rritjen e kapaciteteve të forcës sigurisë Kosovës. Zoti Kulluri, duhet ju pyes edhe një çështje të fundit, jemi në përfundim të minutazhit. Amnistia penale, por edhe çështjet e tjera që kërkojnë shumicës cilësuar, mbeten në sirtare për shkak të situatës, konfliktualitetit, mungesës së funksionimit normal, qoftë të komisioneve, kuvendore, ashtu edhe seancave në kuvend. Do t'jetë gati Partia Demokratike Zyrtare që të votoj për bri majorancës për çështjet të tjela?
Partia, në çdo më thëmë përbri majorancës. Sepse majoranca nuk i ka votat për shumicës cilësuar. Oh. Me Partinë Demokratike zyrtare do t'i plotësonte, rithemelimi vazhdon në aksionin opozitar. Okay. Shtu që është një pyetje krete drejt për drejt. Çështja e vota në parlament nuk është çështje matematike, çështje politike. Pra, ne do të votonim çdo gjë që si pas pikpamjes tonë, përfaqëson interesin e publikut ose i bën mirë të mirës publike. Propozimet që nuk i bëjnë mirë të mirës publike, ne do t'i votojmë kundër, siç kemi votuar kundër çdo gjë në këto dy vite. Unë nuk di asnjë vot pro të Partisë Demokratike që ka qenë diskutueshëm, pjesë nuk ka pas fare. Nuk e di se nga shpiku. Në shumë raste edhe nuk kanë marrë pjesë. Për shembull, rithemelimin përmendot për buxhetin, por në fakt nuk ishin as deputetët e Partisë Demokratike në atë seancë. Është vot pro mungesa në... Vot pro jo, por është mos pjesëmarrje. Po është vot kundër, pra se është vot. Pra o ka vot pro, o ka abstenim, o ka vot jo. E vetëm vot pro është vota pro, nuk ka vot tjetër pro. Një lloj vote pro ka. Pra kongre karton një shin. Ishte në vijim të qëndrimit. Të kujt? Të qëndrimit të deputetëve, pra që në shumë seanca nuk kanë qenë pjesëmarrës. Nuk kanë qenë pjesëmarrës sepse në atë parlament nuk ka pas seanca plenare. Ju keni vënë. Aty ka një grup 3-4 njerëzish agresiv. Nuk e di çka kanë më, si kuptoj ato klithma të Zoj Bardhi në mbledhjen e punës komisionit reformës zgjedhore. Ky grupi që ju e quani komisionin... ka lançuar dhe ka bërë me dije se do të vijojnë në të njëjtin aksion opozitar. Le të vijojnë, nëse Rama është dakord që ata të shkatrojnë parlamentarizmin, atëherë bie që pas sa ka dalë Ulzim Basha kur thotë që janë bërë bashkë nuk duan as reformë zgjedhore, s'duan asgjë tjetër. Fakti është që punimet e parlamentit nuk janë fare normalitet. E dyta, nëse deputetët tan donin që të shkojnë të rrihen atje në sallë dhe që të kënaqen, besoj, të rriten në klikime TikTok, aty që duan të bëjnë gallat në politikën, u mendoj që nuk është një opsion për ne politik. Për ne opsion politik është që aty të në parlament të ketë kontroll parlamentar, të ketë mbledhje të komisioneve, të ketë interpelanca, të ketë debat. Grupi i themelimit me grupin e gatshëm Gazmet Bardhit nuk e lejojnë zhvillimin normal të parlamentit dhe të komisionit të reformës zgjedhore. Por këtu ka përgjegjësi të madhe majoranca dhe zonja Nikola si kryetare e kuvendit që duhet gjej mënyrën e dur që të garantojë funksionimin e komisionit reformës zgjedhore. Nëse pasaj zoti Berisha nuk do reformë zgjedhore bashkë me Gazbardin dhe zoti Rama është dakord, le të vazhdojnë të spektakël të shëmtuar në sallat e kuvendit. Kënaqësi të kishim në breaking. Premier, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, më pas do të ndalemi tek samiti i zhvilluar në Shkup me liderët e Ballkanit Perëndimor, qëndroni me Breaking. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking në Top News, në të pjesë të fundit e emisionit për ditën e sotme, siç u bëra me dije, do të ndalemi tek punimet e samitit me liderët e Ballkanit Perëndimor që është zhvilluar në Shkup, mesazhet që janë përcjell aty. Kemi në një lidhje të drejt për drejt për të diskutuar mbi këtë zhvillim, zoti Nasser Pajaziti, analist politik. Përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit juve. Është përcjell në fakt mesazhi nga ana e liderëve të Ballkanit Perëndimor se dhe kanë shprehur gatishmëri që të zhvillojnë vendet sipas standardeve europiane. Teksa kryeministri Rama në fakt është prehur se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet jenë të prerë kush pengon integrimin e tjetrit, pengon veten. Po ashtu ka lëshuar edhe kritika në drejtim të Bashkimit Evropian sa i përket mbështetjes financiare, ku ka bërë një krahasim, për shembull, Greqia merr 4000 euro për një qytetar, ndërsa për vendet e Ballkanit Perëndimor vetëm 133 euro. Si e patu në tërsi zhvillimin e këtij samiti, zoti Pajaziti? Po, shikot, tani është e njohur se Bashkimi Evropian deri tani, domethënë ka bërë një lojë, të themi, apo një lëvizje në raport me vendet e Ballkanit të stilit të rich mos e këput. Pra, gjithçka deri më tani ka qenë në formën e premtimeve, e vlerësimeve përmes përmbushjes së raporteve, ndërsa tani për herë të parë kemi diçka konkrete, diçka një plan të ri, diçka që do të çojë risin në këtë në konceptin e Bashkimit Evropian në raport me vendet e Ballkanit Perëndimor. Pra, si duket Bashkimi Evropian me iniciativë, domethënë në prapavi apo në mënyrë indirekte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tani më ka ofruar një plan konkret për vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse si thash deri tani kishte raporte kushtozuese, vlerësime kushtozuese që bëheshin në çdo fundvit. Tani kemi një plan konkret
financiar, dhe me thonë joshës për këto vende të Balkanit përëndimor, por që ky plan gjithashtu është edhe kushtëzues, pra se cili vend, ato 6 miliard eurot e përëntuara, pra do të dedikohen për se cilin vend, për 6 vendet e Balkanit përëndimor, mirë po se cili vend do të vlerësohet veç e veç për të arriturat që do t'i realizojnë në planin e realizimit të reformave në drejtësi, në luftën kundër korrupsionit, por edhe në përmbushjen e gjitha atyre detyrimeve për në planin ekonomik, për krijimin e tregut të lirë dhe për një bashkëpunim më të hapur dhe më konkret në sferën ekonomike dhe financiare, do me thonë që gradualisht ti ofrohemi, do me thonë, tregut të përbashkët evropian. Dhe si mendoni se do të ndikoj kjo mbështetje në aspektin e zhvillimit ekonomik të vendeve të Ballkanit perëndimor në marrëdhëniet edhe deklaratat që vinë nga liderët në nivel politik edhe sot? Duhet kujtoj veçanërisht raportin mes Kosovës edhe Serbisë. Po shiko, ky plan, do me thonë, u pa edhe si plan inkurajues, sepse pam edhe se cilin leadership pjesëmarrës, do me thonë, që dha mesajin e qarë se nuk është, do me thonë, kemi të bëjmë me një qështje serioze, me një plan serioz që nuk guzon se cili vend të shmanget. Këtu doja të ndërlidheja edhe porosin e zyrtarit të lartë Amerikan O'Brien, i cili tha se ky plan, do me thonë, nuk parashen do një veto. Këtu aludoj do të thotë në mënyrë indirekte tek Serbia dhe raportet e saj me Kosovën. Pra, a i tha se cili vend do të vlerësohet veç e veç dhe se asë një nga vendet fqinje nuk mund të vendosin veto apo të pengojnë zhvillimin apo përmbushin e detyrimeve të një vendi tjetër. Që nuk, dhe ajo porosia e qartë, apo fjalia shumë e qartë e ti e fundit ishte se cili vend që mundohet të pengoj këtë proces apo e curin e këti e zbatimit të detyrimeve të këti plani do të ndëshkohet apo do të sankcionohet. Dhe ju mendoni se do të shkohet vërtet drejt kësaj, do të ketë një ndërshkim për shtetet që mund të pengojnë integrimin edhe zhvillimin e fqinjit? Ne kemi parë, do me thonë, Serbinë që vazhdimisht është ka tentuar dhe është munduar dhe ka zbatuar plane, do me thonë, të një anshme apo plane përjashtuese për Kosovën, si që ishte plani i Balkanit të hapur, që nuk ishte gjithë përfshirës për rajonin. Pavarësisht, do me thonë, thirrjeve të bashkimit Evropian dhe sugjerimeve që vinin vazhdimisht për këto vende pjesëmarrëse të Balkanit të hapur, ato, do me thonë, nuk arritën të bëjnë këtë planin Open Balkanin, të bëjnë një plan gjithë përfshirës. Pra, u pa e qarë se në këtë razë, do me thonë, edhe si që pamë, edhe si shta zyrtari i lartë Amerikan, por edhe zyrtari i lartë Evropian Kopman, bëri të qarë se synimi i këti plani për zhvillim të bashkimit Evropian është gjithë përfshirës dhe se nuk do të lejohen, në më thonë, përjashtime në ecurinë e këtyre vendeve në drejtim të bashkimit Evropian, duke pasur parasysh edhe gjithë ato zhvillimet geostrategike, si që kemi të bëjmë edhe me luftën në Ukrajinë, ndikimet ruse. Pra, tani për tani shohim se kemi një fokus dhe një vëmendje te serioze të themi të fundit të bashkimit Evropian në raport me qasjen, në raport me Balkanin perëndimor dhe qasjen e re, pra tani që po e zbaton. Një nga deklaratat e kryeministit shqiptar Rama lidhej në fakt edhe me atë që ai e vlerësoi si një darkë shumë pozitive me Kurtin dhe Vučić. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Kena arritur të merrni informacion do të shërbej ky summit ndoshta për të ulur palët në një takim të nivelit të lartë në Vim? Po ishte, shiko, deklarata e kryeministit shqiptar u pa vetëm si një deklaratë formale, diplomatike, e cila, do me thonë, nuk kishte diçka konkrete, si pas informacioneve që kemi ne si media dhe si analist politik të në shumë, nuk kishte diçka konkrete përveç se një darke të
përbashkët ku u shkëmbyen mendime dhe ideja apo projektet që mund të realizohen në kadrë të këti plani të përbashkët, dhe më thënë të bashkimit Europian në raport me Balkanin perëndimor. Në këtë drejtim, do të thoja vlen të theksohet një pikë vështrim apo një qasje e kryeministit Kurti, i cili kërkoi në këtë takim nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara që procesi i antarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian të mos ndërlidhet me procesin e parafrimit të marrëdhënieve apo me procesin e dialogut midis Serbisë dhe Kosovës. Pra, kryeministri Kurti kërkoi që ky proces i dialogut të shihet si një proces paralel dhe procesi i antarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian të shihet si një proces tjetër, do më thonë paralel. Të mos ketë një ndërlidhje, sepse dimë se në rast se shkohet deri tani me qasjen të shikimit apo të vlerësimit të marrëdhënieve midis dy vendeve dhe ecurisë apo vlerësimit të përmbushjes së detyrimeve nga dialoga, atëherë shohim se Serbia vazhdimisht mundohet domethënë të krijojë pengesa, të bëjë zvarritje dhe të zbatojë ato planet e njohura të ikjes nga marrëveshjet. Ndërkohë, kryeministri Rama pashu bëri me dije se do të ketë një samit në Tiranë për Ukrainën, ku do të marrë pjesë edhe presidenti Zelenski. Si u komentua kjo nga liderët e tjerë të Ballkanit Perëndimor? Po shiko, kryeministri Rama është i njohur, domethënë për idet dhe projektet dhe propozimet e tij në çdo samit, domethënë me stilin dhe sharmin e tij të njohur. Por diçka është ky propozim është mirëpritur mjaft mirë dhe se domethënë është vlerësuar një qasje e tillë domethënë edhe nga Serbia, edhe nga Vučić në Ukrainë. Po shiko, nuk pa ndonjë koment nga presidenti Serb Vučić, mirë po nga vende tjera pjesëmarrëse domethënë u shikua si diçka e mirë, mirë po u pa, do më thonë, edhe u vlerësua dhe si një nisë me cila para prakisht është diskutuar dhe është dakorduar me faktorët ndërkombëtar, duke ja lënë, do më thonë, Shqipërisë si një atë pozitën apo vendin e saj kampion në këtë iniciativë. Pra, mund themi se është diçka që është diskutuar në brenda faktorve relevant ndërkombëtar dhe ku Shqipëria, do më thonë, është parë si vendi inicues në këtë drejtim. Falë kjo protagonizmi të kryeministrit shqiptar Rama, apo është përcaktuar Shqipëria nga faktori ndërkombëtar? Si mendoni? Po shiko, Shqipëria me organizimet ndërkombëtare që u bën në Tiranë, do më thonë, që organizua në patronatin e qeverisë shqiptare u dëshmua për një protagonizëm të veçantë dhe për një organizim të mirëfill, do me thënë të organizimeve të tila ndërkomtare, si që ishte edhe samiti i fundi që u zhvillua vitin e kaluar në Tiranë. Prandaj, edhe mendoj se bashkia ndërkomtare ka parë dhe ka vlerësuar, do me thënë, një organizim dhe një vëmendje të tillë, domethënë, apo një përkushtim që vjen nga Tirana, gjithmonë e cila, domethënë, i ka disa iniciativa të mira, mirë po ka dhe iniciativa që në disa raste janë dukur edhe si mistike apo kontradiktore dhe që nuk janë mirë kuptuar, sidomos tek opinioni shqiptar apo tek opinioni në Kosovë, si që ishin ato planet që u ofruan për Kosovën, për dialogën që ishte ai plani pas Banskës që u ofruan nga kryeministri shqiptar dhe që do me thënë që zgjoj një debat paka shumë me dilema të shumë. Qartë, kam dhe një pyetje të fundit në lidhje me deklaratën e Zotit Kurti për lëvizjen vetëvendosje në Maqedoninë e Veriut. Po, Kurti ishte shumë i qartë se, pra në mënyrë diplomatike, se nuk ka zyrtarisht asgjë, dhe me thënë, nga vetëvendosja në Maqedoni. Kemi iniciativa nga
antar nga aktivistë të kësaj partie, të cilët do me thonë sigurisht se janë aktive edhe në skenën, edhe në jetën publike dhe në skenën politike në Maqedoni. Kemi, do me thonë, është e njohur se lëvizja vetëvendosje ka një përkraje të gjerë, do me thonë, sidomos lideri e saj Albin Kurti në Maqedoni, dhe se sigurisht se ndikimi i tij në zgjedhjet e ardhshme është i pashmangshëm. Do të thotë pavarësisht deklarimit të Kurtit, në praktik kemi domethënë një ndikim apo një shtrirje përmes individëve të caktuar të lëvizjes vetëvendosje, dhe kjo nuk është diçka që duhet mohuar, sepse ne e dim se lëvizja vetëvendosje, por edhe kryeministri Kurti vazhdimisht ka pasur edhe një qasje gjithë përfshirëse shqiptare, duke përfshirë as shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, ata në Luginën e Preshevës, por si që ishte përfshirë ati edhe në zgjedhjet e fundit që ishin në Shqipëri, dhe më thëmë me garimin e ti në këto zgjedhje. Zoti Bajazidi, faleminderit që ishit në këto komunikim me Breaking. Faleminderit. Të ndëruar teleshikues, ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17:00. Do shihemi nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, kalofshi sa më bukur.